Mirëmëngjes, mirëmëngjes dashur të rishikues të kanalit dëgjues të Radios Klan 90.9 në FM. Ju përshëndesim të gjithëve në këtë mëngjes, i cili ka gdhier, domethënë freskët, le të themi ftohtë, goxha ftohtë, fryn erë, temperatura sot bien me 3 gradë të tjera krahasuar gjithmonë me dje. Ka përqenë një ditë e ftohtë, domos darka, në mbrëmjen vonë ka përqenë ftohtë, kështu që merrni masa. Ne sot të jemi e mërkurë, data është 13 shkurt 2019, e eksakte ora 7:00 dhe si çdo mëngjesit edhe mos harroni u zgjuar sigurisht për të prenotuar në 2347825 dhe njëkohësisht mos harroni edhe mesazhet tuaja në 0672222. Edhe njëri kujtoj numrat 2347825 dhe mesazhet 0672222. Mrekulli, jemi në Shkodër. Zemra, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Aldo, mirëmëngjesi gjithëve. Si gjithë mirë? Mirë, mëngjesi është i kthjellët dhe këtu tek ne nuk është as shumë ftohtë, në fakt. U safrim këtu Nuk fryn erë, do me thënë, se ftohti ndihet, kuptohet, është ajo bryma mëngjesit që sigurisht është e bën të ftohtë, bën të vetë. Ky diell sikur na ngrop pak sa, do me thënë. Ne kemi gjë fare në erë, fryn erë çfarë. Po pra, është kështu ky moti goxha i luhatshëm. Megjithatë, çfarë nuk po ndodh tek ne, që moti është më pak surprizues, do me thënë. Çar. Në fakt dita e djeshme ishte një ditë normale, për sa mund të themi në fakt, dhe patëm atë vizitën e ministrit, e cila... Që ministrit si gjohë? Duaj. Ministri Brënqë? Sandri? Leshaj? Po. Erdi i takoj, do me thënë, në policët e Shkodrës. E që i tha? I tha që duhet të sidheni mirë, policia që duam duhet jetë gjithmonë gatishmëri, duhet keni kujdes se ularët, të gjërë. Qa si t'i karikojnë? Po. Që t'kejnë bateri gjithmonë. E qa, mos bëni selfie, se herët vodu e hari. E qartë. Dhe pastaj besoj që edhe është kuptuar drejt edhe mesazhet që ato i thanë, po, e kështu që është, më thënë, po. Ideja është që ndodhin këto ngjarje dhe pastaj vinë edhe na takojnë edhe ato nga Tirana se e meritojmë ndonjëherë që vinë edhe na takojnë, domethënë. Kur vinë nga Tirana është mirë apo është keq? Tani keq duhet të jetë, po. Vërtet? Ne marrim për mirë. Po, një arsye për të mira. Iku kjo, pastaj? Pastaj do po thaj që ky problemi me mbeturinat, siç po të thoj edhe gjatë ditës së djeshme në fakt, vazhdon të jetë ende problem, duke qenë se ka pak mos marrveshje me këtë tenderin për mbeturinat, jo me këto gjëra që po bëhen, dhe si duket nuk funksionon ai mirë pastrimi dhe oraret apo mënyra e organizimit për ta sistemuar këtë problematikë. Megjithatë, shpresojmë që është shumë shpejtë. Po, vërtet është çfarë thotë. Edhe kjo është diçka që ne kalojmë me pak probleme. Edhe me dashuri, sigurisht. Me shumë dashuri. Pastaj do tjetër po thënë në fakt që ky rregulli i mos mbajtjes së celularëve në përshkolla që filloi me shumë vrull në fakt edhe frikë në fillim, tani sigurisht ka filluar ta anashkaloj. Po, si gjithmonë. Tre ditët e para janë ato, se pastaj gjërat shkojnë edhe një herë në vendin e vet, kështu që celularët vazhdojnë të jenë prezente edhe në shkolla përsëri. Megjithëse tani më me pak kujdes ku përdorin, por nuk është si përdorin. A sa të kaloi, po? Po, edhe disa ditë të tjera. Pastaj do tjetër po thoya që njerëzit në fakt kur dalin të bëjnë pazar tani, duhet marrin shumë lekë me vete, sepse çmimet janë shumë të shtrejta. Vërtet? Dhe po, mund të blesh vetëm lakër, purri, këto gjëra të. Lakër është mirë, po të binin qafë. Jo, është shumë e mirë, po nuk është se hahet shumë shpesh, domethënë se vetëm. Sa ka shumë kilo lakër? Jo, lakër nuk është shtrejt, është 700 lekë. Sigurisht, ja pra. Ja pra këtë dëshim, ne që kanë çmimet. Telefonat e mirëmëngjesit, po bravo. Mirëmëngjes telefonat. Ku sheni nga fisni? Zimi në Vlora. U gëzim si u gëzim, vëlla, mirë jeti? Faleminderit, ju Aldo. Ha, më i madh. Më duket që kështë shetsu se ajo... E që... E kujt, vëlla? Ngritja e zërit e këtyre mjekve. Ngritja e zërit e mjekve? Po, që i qëllojnë mjekun, që bën qytetari, që bën... Tashi, duhet të di... Vajdi ka që vjetë, jo 28, po që në kone ati me rumit, nuk din që të jetë dënuar një mjek. Kanë bërë vdekje, kanë bërë, shule një mjek që kanë bajtur për gjeshi. Edhe kanë bajtur? Edhe nuk kanë bajtur, unë se për fete dhe më kanë dorë, kanë shtruar njëri në spital, dhe ku karu, ku karu, më kanë kërkuar para që
për të më prismet. Edhe kjo është, këtë drejtë. Një, vetëm për të viziton të ndovesh të këtila farmaci. E dje, ba. Kandaj, do. E të më sonde këtë, duhet vesh të të kjo mjeku privat, të kjo ka mjetë e moderne. Ba. E di, kjo. Kjo është e vërtet, ka nga gjitha, do më thënë, nuk është e s'ka? Po, jo, tashi, qytetari ishë dhe dhe vërdo, mirë aldi që e ka sënë që shi që morë. Dëgjo. Por, edhe reagimi që që mjekot, që do bëja, nërva ka dhe aji hapi, që ka shëqimi në ka. Të marvesh, po dëgjo, emisioni janë bërë, si për mjekët që abuzojnë, po ashtu edhe për qytetarët që si majnë nërvat fare, dhe gjë e parë ka ngrushtat, po kupton? Janë bërë këto, janë bërë nga dy anët. Po që po mere zaj mas, u të mere mas. Mas, edhe janë marë më burë, tani se tani të hysh me lasë. Po nuk janë marë, unë kam shkruajtë në vlogë, kanë vënë atje të zyre ankesave, dëgjo, e kam dërguar, e kam shkruajtë dhe si marë si mas. Po, halit duke në gjanë. Unë di që janë marë, dhe mund ti nështë asdi, me të drejtë sepse s'ke informacion, dhe kajtë normale. Janë marë masë nga dy anët, me gjitha të, do më thënë, ti këtë drejtë që ti ikën truri, kur vjen punat të shëndetit. Dhe një vjetë, uh-huh. Një qupe alësime, duke bërë analizat të gjitha në Itali, se isha me dokumenta italiane, uh-huh. Eri u vizitua, se vëdi që i rajnë temperaturën atë 89 gradë, uh-huh. Eri u shtrua spital, në vizit të rëti spital, i sonë të shoqit, që nese të të ndjerësh, kur vete në të nese, që në futë në salë ajo vdesë. Si mund ta shpjegosh edhe sumor asnjë mas? Po sigurisht ka ore ka. Nuk ta hedh poshtë, bla. Më kupton drejt. Ku pesë kanë vjet ajo? E di, mos i ndodh. Tutem. Na për faqe mjekut. E qartë, pa diskutim që ka. Unë të thash që ka. Si s'ka rase, ka pa fund. Mirë, më dashur. Rrof që na morët, falenderoj shumë për telefonatën. Okej, çfarë lëm tani? Telefonata, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes, Alda. Kush jeni nga Prishtinë ju ve? Ana nga Shkodra. Ana nga Shkodra, Ana si ju këtë i veti? Mirë. Me shëndet si ke qënë? Mirë, jo këtë. Ana, kusht... Mirë, farem dhejtë. Kusht të zvej ka qërë aty? Si të kënesh të gjëhen për punë. Për punë, qa punë e bëndi, Ana? Punë në një roba qepsi. Punon në një roba qepsi. Mirë, këtë naqër nga puna? Mirë. Le të temi në të kushtë që... E, kej parasysh që e mira s'ka fund, dhe? Normal. Të ndimoj me në gjana? Jo, si është marë të përshëndesh. Rof, shpirti, shumë faleminderit edhe kalof shpun të mbar. Faleminderit. Gjithë të minë atë zemra. Telefonat a mimgjesi? Aldo. Mimgjes? Mimgjes, jam një nën 52 vjeqe. Po si që është në nëna? Lulieta. Luli, hame Luli. Para viti 3 kam pasuar djalin të nën Tereza. Kam dhe të punësuar në këtë loj shteti. Edhe që se kam humur djalin. Edhe motra i ka shpëtuar jetën në Itali, se djali me ritmi zemre që më ka humur jetën. A dje ka dalë operacioni me sukses. Unë shqyqyr. Duat të them një kërkes që si ka mundësi të ndëtësia shqiptare në këtë kategori. Unë jam, sot jam si qikë me, që se kam ditë që duhet me në telefon. Për të ratë, që duhet bëj unë me atë doktorë që më nëzori nga spitalit? Nën Tereza dhe tha nuk të ka gjë djali. Duhet denoncuar, zemër? Kësi ta denoncoj? Kush do të fitoj denoncimin unë që s'kam bukë të ha? Po pa i që ka një dosje me lek edhe e mbyllë qesje në prokurorit e Tiranë. A të rdorish, apo ja? Duhet rritë po vetëm të mora vetëm për të qetsuar, ti bërë shumë mirë që more për të qetsuar, pa diskutim që bërë shumë mirë. I vendi problem është që nuk zgjidhen këto gjëra vetëm duke denoncuar në foratën e televizion. Jo, nuk fiton asnjë gjë, po. Po sigurisht fiton asnjë gjë, më thënë. Duhet të jepni si mesazh, duhet të bëni çikuma. Po lemë se s'du mesazh me mesazhin e dim. Tani ti po flet një gjë, po flasë një gjë tjetër e vazhdojmë secili me vetën. Ti më dëgjon çfarë po themi zemra ime? Po. Që nuk zgjidhen këto gjëra me mesazhe me shpirt. Mirë, po. Si mirë, më. Djali më tha pas operacionit më i madh, doktori më ka përkëdhelur vallin. Kurse në Tiranë që dinte shqip e nxorën jashtë, nuk ka gjë djalin në shtëpi. Djali ka kryer një operacion të rënd në spitalin e Milano. Tani vetëm po vazhdon po flet, ë? Më kupton? Po them ti tjetër gjë. Ose pse nuk e denoncon më shpirt?
Po nuk e denancoj. Po rri atë. Fitoj dot as i gjeun. Rri, rri. Dakor jam, dakor, rri. Suksese ti Aldo, suksese. Po lemos suksese dhe mia mand keqen. Ke son suksese po. Ah, uha. Tani vazhdo monolog kot. Ha, dhe shpi shpi. Hajde me zemra ime. Tani pas do të omeni për dialog ose merrni për monolog. 2-3-4-7-8-2-5 për të prenotuar. Jemi me Albanën Durrës. Zemra ime mëngjesi. Ha, sa ke gjë zëri, ha mi shbët? Ti, që te kemi, sot jemi shuar me gjerë dhe se të pasuar që janë shumë të uta dhe... E di, i tham që pa fillu programit, tani të gjohë, përdesat se të gjohet shumë keq, që të në thuj shpet e shpet, ka në lajmë të rëndësishëm, ka në gjë me rëndësi? Një të rëndësi, alto, vetëm 5 km, lajmë qëllet të duhet. Shkurt, të ha? Një do të ri pasi kishtë barua punën, po ishte në shtëpi nga ora 10. Ishte rëzuar në biqoketi një gropë ku po bëhen punime për të të sa gjyna, u vrajë shumë? Po, ishte vrajë shumë dhe ishte gjetur vetë një orë në basë një kalitar. Po, basë një orë, që a thutë imi? Po, kishte tyrë këmbën dhe kishte një këmbën shumë gjatë. Sa gjyna, për të shkora, thua, e të shkora. Gjithashtu, policia e Durrësit ka marrë një iniciativ duke bërë kontrole për telefonat në për shkollat në liqarë dhe gjimnazë. Ka kap gjo apo iqë? Përveç telefonave kanë gjetur dhe një të pështota, do më thënë një elektroshok dhe një dorezë. Qa ishë elektroshok? Po janë ta gjëra që vendosin për dhënë një energji negative në trup. Energji negative, qa thumi? Po të pahet trup për më shumë se 10 minuta mund të bërë personi për vdekje, do më thënë. E kuptoj, mirë. Është shumë rrezikshme, po vazhdim se nuk e dini. E qartë, e qartë. Zemra dëgjohet shumë keq, dëgjohet shumë. Po mos e fusi kur dëgjohet keq, pse e fusni? Telefonata më mëngjesi. Ke soldo. Po kush jeni nga pjesë? Jeni nga Fieri, 44 vjeç. Edhe një emrin? Gentiani nga Fieri, Genti. Genti nga Fieri, po Genti. 44 vjeç mora për një njohje. Po Genti, urdhëro. Sa për një njohje. Po pra urdhëro. Është dy që marrën se kam ndonjë një person. Më zori ju të shumë i njohur, me gjitha të më thuaj këtë, do më në ti s'ke person? Jo. Okej, dy gjohet programin atër edhe po të fiksuar në njëra në thuaj, mirë? Mirë vla? Mirë vla. Okej, të falenderoj. Telefonata me mëngjesi. Bashkimi nga Fieri. Po, pa që qa pon ti? Si kaluat. Mirë kaluat, ti si kalove? Urime për emisionin. Rofsh. Po, pa që, po më i matë. Jam 63 vjeç. Një mio bosh inshallah. Edhe dua një njoje. Patjetër, më thuaj këto. Jo, nuk kam njeri, dua që të nërmesohesh ti, jam me një shtëpi private, jam me një ekonomi të mirë. Negocojmë po me kë? Por e mase na njëra na dëgjon nëpërmjet telefonit edhe tashu unë po prometin vere parë që po marr, nuk. Ah, po mirë, atëre domethën ti bashkimi 63 bënoi punë, merresh për një gjë? Po, taksi punoj. Punon taksi, po mi pas kënë qiko, do me thënë. Dëgjohet programin dhe në një person që të intereson, a thua e neve dua filane, në mirë? Po, mirë të falenderit. Edhe unë të falenderoj shumë i dashur. Gjithë të mirë atë telefonata një mëngjesi. Një mëngjesi, si kalohet. Mirë falenderit juve? A, në mirë, shtyje. Kush jeni nga pjesi? Unë jam Meno nga Tirana. Meno? Eno. A, Eno, homërere. A, do, homë plak qabore. Mirë si u këdive ti. Po atë nuk shumë mirë. Si gjithë dynjaja atuaj, hama e no? Këtë mua, e, ova, gjoha dhe gru që pa që përfishtë të bërë për edhe djali që kështë operuar, e ke vështës? Po, e gru që mori pak për para, po. Po, e, të që me qitë respekt dhe isha dhe djali shënose, ke vështës? I pite ty do që për të bërë për, ke vështës? Një se kam parës? Pa të keqë, po su mërzit që dhe, që do që me shpang pa tjetër, apo do që me... Jo, ta them un. Domethën ideja është të bëjmë dialog siç jemi duke fol bashk. Mirë, okay, pra, dialogu është thonë merra vetë. Pra, kur un të them që domethën ti vlla ke të drejtë, ka raste nga ato që thua ti, pa diskutim që ka, por ka edhe nga ato raste ku dhunojnë mjekët, apo jo. Po, e pam dhe mbrëm ndarjen televizore. Po, domethën e kemi parë gjithë ato vite, se nuk është hera e parë, apo jo. Mirë, po, normal. Por ka edhe raste ku mjekët ja fusin kot. Ka dhe shumë rafi kur mjekët ja fusin këtë pot. Dakord, dhe gjëja është, o vla, sa qash në për radio, në për televizion, e? Se, ja, ta zëm, se o ankove ti fjalla vjen, e? Gjëme, unë s'pa ankove, dhe unë këtë bora, gjëme... Ja, prafë së të gjove ti mu, unë po thëmë fjalla vjen. Oke. Okay. Lavi që bje, ja, o ankove ti, dhe unë thëmë po vla e ketë drejtë, mirë pafshim, i fusin këngë dhe kaqë, ngeli gjëja këtu.
Unë po them, denoncojmë më burë. Pra, gjetën një rast, ku ti të ka fut mjeku, ose është treguar pa përgjeshëm, apo ku e di unë qarë, ka bërë mjekim gabim, denoncojmë urgent më burë. Qa po thuti? Këta me eftohen vetëm duke folë në paratën në televizion, e nxjerra të gjën që ka këtu në ulluk të shpirtit edhe kaq baron. Ke shumë të drejtë, po, po ta marrësh parasysh në këtë vend, ke parasysh, edhe me denancu të gjona, mjë, mjë. Nuk i gjetë do të drejtën, ke parasysh. E kam e kam, po... Mendimi im të shqip për atë zonjën, ke parasysh, e vëm venin të prinsit, a kuptot? E qarë me qartë, e qartë. Do me bo publike që, e ke parasysh, po, tu bo sa dush dhe publike. Po jam bërë, pra këtë po them të unë jam bërë publike pa fundë, burë. Sa dush dhe, e qa ka nëllë asë i gjo? Asë gjo, dhe, asë ka për nëllë dhe e një gjo. Pra ne po them. Largo respekt dhe... Gjithashtu e no. Të vaftë mbari dashur. Shëndet. Telefonata i mëngjesi? Mirë mëngjesi. Ku qeni nga fisti? Unë jam fëmiu. O, fëmi si e ti mëlla? Mirë, qa bon ju, mirë jeni. Falemderit ti vetë si e? Përshëndetje për emisionin. Rosho fëmi, falemderit, ka po mërë ti? Ja, ishë përdoj kemi arme pushime nga Gërgjia, jo, ka... tekstia pushime. A ku e ke shpindi vëlla? Unë Basore. Në Basore, fëmi ju nga Basore. Po fëmi, në Gërgji mirë ndemo? Po mirë më ka lëmë, ja. I knaqër e apo disi? E? I knaqër e apo disi i knaqër? E, disi i knaqër, që të bëjmë. E kuptova. Më mirë ndemo apo këtu, si ke syrin? Jo, më mirë atje. Ti e di, ku ti është ti më mirë, vëlla? Atje më mirë, pa tjetër. Ti e di vet. Jurojmë shëndet e ditët e mirë. Shëndet paqo, femi. Të falenderoj shumë për telefonatën. Gjithashtu. A, dhe vlaj, gjithë të mirë. Në me telefonatën mi mëgjesi. Mëgjesi, Aldo. Ku shini nga pjesë ti? Jam Beni nga Vlora. O, gjigant. Hama. Beni urdra? Po, para se të klasë. Para se të klasë? Jam i divorcuar, vetë. Nga. Po, pëse më Beni? Pregoj për jetën ti. Hama, Bena. Po, kam... Gjasaj ma të kam... Kam... Keni ma të ka pa disi. Edhe njerë, se me zi të gjoj, edhe njerë? Gjasaj të të kisha dy fëmijë. Po, ty kesh me jetë. Faleminderit. Aha. Uh-huh. Po, këtë i sa bën... Femra sa bën të rëndje. Qa të ka nëllë, më? Po, kemi qenë në emigrim. Po? Në të pasaporta tre mujosh. Po. Dhe një punoni. Aha. Në 2019, ishte viti fundit të amikur. Aha. Në atë kojë që do këtë e shim, në ngre pa dhe, si ishë gruja edhe motre grua. Si, gruja edhe motra e gruat, qarë bënë ato? Po, ishim bërë dokumentat Aha. për shkollë për fëmijë. Po. Për në Greqi. Po në Greqi, po. Edhe, jarë i muaj shtator do këtë e shim për Në Shqipëri do vini në Vlorë. Po e di, ha? Në atë tomë, sot ishë gruja, unë nuk visto se kemi edhe dokumentat të tëri edhe të dojnë dokumentat. Ok. Për mitë janë të registruar në shkollë, për që ashtu e keni bëtë të... Mhm. Se t'ju ta unë, po... Nëse unë të jenë në Shqipëri, më sot do vinë dhe neve atë. Po. Në pushime. Mhm. Prita një vit, prita dy vit, ikën vitët. Uhum. Mu blokuan në të vinë telefonatat. Nuk merë njën mato, a? Po, komunikimi nuk qështë, asë në si fëmit, asë në ishë grua. Unë i kështë atoptuar atë tre mujoshin për të vajtu prapë në Greqi. Po. Durova sa... Përsova atë tre mujoshin për të shkelu prapë në zëndin e lenë. Vete në Greqi. Po në atë në Pire, ku jetonin ta, Aha. nuk i gjeta. Nuk ishin aty, a? Nuk me ishin. Qëndrova 15 ditë. Po? Brisa ndej, brisa tej, nuk po i gjeja dot. Nuk teva u detyrova erda prapë të Shqipëri. Me antë të policisë dhe shtetit, ta ka përndes të më ndimuan. Dha shemër mbi emër Andresën, edhe i gjeti vetë shtetë. I gjeti shteti vetë, po? Po, i gjeti shteti, ja ka pënderë policisë. Okej. Qa bënin ato? Komunikimin që folëm, sa nuk të dua më. Unë do jetoj, do bëj jetën ti me shteta. Okej. Për shfarë asyje ishe. Për nua me bëmi të asu, du të që plekët ikën
se nuk morën nga lekët, si punuam. E qartë. Të kuptoj. Erdi në Shqipëri, bëra diportin në 2012, pas 2009. Aha. Mas 3 vjetë dhe të bëra diportin, tani jam i lirë, mora të që për një njofje. More për një njoje, okej. Unë të falenderoj për rëfimin që bërë, tani më thuaj ti këdo, hape gojë. Unë nuk kam në një të njojtë, po, kushe të gjonë, jam gati të marrë në telefon. E kuptova, e kuptova. Mi më bëno, i shala keno një që... Jam, vetë jam 27 vjetë, se nuk të shas mosë. E kuptoj. Mi më bëni. Nëse ti të gjonë në një zë, apo në një emër që të intereson, bujrëm në thua, i mirë? Po, okej. Okay. Nëse jo, pasaj kusht marri, ne të pojthemi. Mirë, okej. Okay. Mirë, vla? Mirë. Falenderoj shumë telefonatën. Gjithë e mirë. Hadhe, hadhe dynjaja. Telefonata e mëgjesi. Mi mëgjes telefonata. Mi mëgjesi. Ku sheni nga Pristinë? Unë jam Ana, nga Pristinë. Ana nga Firi, Ana si u gjive? Me e si u gjive, jo dhe. Me shëndet si ke qenë? Oh, ja shpat me zemi, po me zemi. Të shkuar a zemi, më rrëtëroj, dashur. Rrëtëroj, falem me, jo më ashtu të shëndet e kosë, se i në më njës, tim tafe me nga të mashin e kosë. Rrëtëroj, shmotër, falenderoj shumë telefonatën. Rrëtëroj, të dhe ti gjitha shumë si të mbashin e kosë. Falemin dhe, Ere Aldo, përshëndetje nga qyteti i Shqipërisë. Ja afrim shumë mirë, po moti duket goxha i mirë në fakt. Edhe po friu er pasaj, fjalët i mirë era. Fjalët i mirë era, tamam. Dhe quhen? Fjalët i mirë era, çfarë quhen? Mrekulli fare, mrekulli mirë. Jemi me telefonata me mëngjesi. E mirë fjalë. Kush jeni nga Pristina? Jam Pristiku nga Tirana. O më besoj që kemi gripe? Po, ka zë gripi keqja me temperaturë. O, të shkume besoj, të shkume. Faleminderit shumë. A besiko? Deshe i njofje. Pa tjetër, më thua emrin. Besiku jam ka Tirana, kam qenë në Itali, kam ja 4 muqë jam kështë ka Italia. Po pëse o këtheve? Po këtheve, a që ishe me dokumentat të regu. E kuptoj. Bese me qa me është i bese? Unë jam punë dërtimi punaj. Punon, qa punon në dërtimi? Jam usta. A, e mjeshtër, mjeshtër në dërtimi, e themi. E kuptoj. Ke pasaj qik punë në bese? Në shikë që zotim ka e smarë atje, të shikë marëva të rëmuj jam të Shqipëri. E kuptova. A kene një emër që kërkon t'i më besë? Po, emër s'kom t'kohë dhe të shikë. Po, mi, kur... Që të ka në njëri, jam janë moshën 59 vjeqë. Aha. Edhe deshe me ullinë se grujem ka vdekë. E kuptova. Edhe deshe me një njëri që ta ke pa ajtë pakë, se u më të rritë rëmuj t'u e të rëmuj shkojnë e Italië. E kuptoj, të marë Bese, nëse keni një emër në thuj, nëse jo, dëgjoj edhe në thuj emërin, mirë? Po, dhe të ashtë s'kam dëgjoj asë. Mirë, baja, këtu jemi për ditë, po më së mërzit. Faleminderit shumë për ditë. Rovës laj që nga more, gjithashtu. Telefonata i mëngjesi? Falam një mëngjes. Ku sheni nga Pristinë ju? Më jam nga Hasi Din Peka. Dino, si duke shti? Mirë, fam të regju. Qa bojë nga Hasi për Dino? Për emisionin. Por vetëm për atë temën aty isha i interesuar. Për çfarë janë të interesuar shqiptarët? Faktikisht është temë goditur. Por shqiptarët më fort është tema politike, jo pushteti lokal, jo pushteti qendror, jo PD-ja, jo PS-ja. Jo, megjithëse ne e mbyll lotë, po prapë i ndjekim këto Premier League, La Liga. Nuk i ndërëso ma për qmimës, që rritë qmimi mjëllit, apo rritë qmimi dishka tjetër, dishka problem social. Ke shumë drejt lej. Se vetëm për këtë që bën shqiptarët. Po më pa, mirë ke. Ju falenderoj shumë. Edhe unë falenderoj dashur, rrofshin amore. Të kesh shëndetin. Telefonata e mëngjesi? Mëngjesi. Kush jeni? Marieta nga Fieri. Marieta, hamiti? Nga Fieri. Mirje? Përshëndet nga Fieri. Po çka mirë, mos të qafë. Aha. Bëra të bëj një përshëndetje për prindit e mi që i kam të gjithë. Ku i ke prindit? Kam një muaj e gjysmë, këtu në Fieri, jam në Fieri, kam një muaj e gjysmë. Po që si me në telefonin, zemë? Ultra, jo, jam të prindrit në Fieri. A i ke aty? Po, sepse jam, pa qef jam të smurë plikëri. A, sa gjuna, mi i ka që më shëndet, mi? Përshëndetja si ditën e fundit, jo, për të ropë, nuk jam një. Ti jeton, po dëgjoj, po përderisa ke aty. Kur të ra?
Por deri sa i ke aty, nuk ka kuptim ti përshëndetesh në televizion. Ti ke aty, të vazhdoj lart. Dhe fëmijët e mi. Në rregull, shpirti, faleminderit për telefonatat. Jemi me figurën e Fierit. Dere. Era Aldo, do fillojmë me disa lajme tona këtë nga qyteti i Fierit, po e nisim me dy djem Aldo. Nisa. Që luanin me Lojra Fati nëpërmjet telefonit. Aha. Por lekti vendosnin në tavolinë, në fakt bashkë vendoseshin aty për aty. Po po. Loja bën telefon, lekt vendoseshin në tavolinë. E kanë nisur si formë shakaje në fakt, po kur njëri prej tyre ka vënë re se gjitha lekt po ju mbisnin, i ka thënë shokut që ta ndërpresin këtë lloj forme shakaje. Se nuk shkon kështu. Nuk shkon kështu, kishte lënë rreth 150.000 lekë të vjetra. Kishte më lek në portofon, mirë po shoku, normalisht nuk i kthen njeri aq kollaj lek. Kanë filluar të debatojnë, Aldo, dhe disa kanë ndërhyrë kamarieri se kishte hallë botë largohet që nuk pagonin tavolinën. Po, hallë është ai. Po, në fakt, gjysma të lekve i ka kthyer, tirat i ka thënë që më duhen, do t'i kthej në një moment të dytë. Sa e mos jemi. Po, sigurisht që s'do t'ia kthej, po debatet vazhdojnë, dhe thonë që se bëre mirë kështu i thot ai që humbi lek. Po, pra. Se ai që fitoi, thoshte ishim në rregull, po tjetri thotë që ishte një shaka, jo se ishte vërtet. Po, si, pra, atë është më lush, mbaj tani, ha. Po sigurisht janë lek pa nga ana tjetër. Po. Ndërsa një burr çështje lek është dhe kjo tjetra, i kërkon lek borx shoqes së tij Aldo. Të shoqes apo shoqes? Shoqes. Shoqes që jeton jashtë shtetit, në fakt zonja është ka ardhur në qytetin e Fierit dhe ka ndihmuar zotrin me 500 euro. Mirë po takimet e tyre Aldo zgjasin, nuk është se thjesht pi një kafe, po zgjasin pak më shumë orë. Dhe kjo gjë gruaja e zotrisë ka një lloj xhelozie dhe dyshon në fakt. Opa. Në fakt zotria Aldo thot që është thjesht çështje kohe sa zonja të ri, se një javë do të ri ajo që ka dhënë lekë. Po, na biti. T'ja bëj qefin këtë një javë, thoshte zotria. Në kuptim. Në kuptimin që do dal për kafe, nuk është se ka ndonjë gjë të madhe, po do t'i bëj qefin në këtë kuptim e kishte. Po si pra. Ndërsa kemi patur edhe një kapje hajduti Aldo në flagrant ditën e djeshme. Një djalë 37 vjeçar është kapur duke vjedhur në një fshat të Fierit. Në fakt ishte profesionist, sepse kur shkonte të vidhte gjëra, merrte edhe çantën me veglat e tij. E shikon ti? Ishte mërzitur puna Aldo këto kohë sepse e merrte shumë shtruar edhe nuk e kapte më njerëj, se supozohet që është fajtori disa vjedhjeve. Hapte veglat e punës, vazhdonte vidhte. Mirë po këtë rast nuk e ka shpëtuar policisë dhe e kanë kapur me disa sende me vlerë në duar, brenda banesës së një zotërie në një fshat të Fierit. Nuk po hajdut me llaf. Hajdut, po ishte lodhur nga gjithë kjo gjallë, do se s'po e kapnin, her pas here vidhte edhe nuk po e kapte njeri. Edhe më kapnin, e mirë të shtruar zotria, dhe i sa e kapën në pak jetë. Jetë, pa. Po më oke? Ndërsa, po, sigurisht që ka dhe këto sheret her pas eshme për parkimet, Aldo. Ditën e djeshme një zotri nuk mund të dilte dot dhe pse kishte djalin sëmur, donte të nxirrte makinën. Mirë po dikush kishte parkuar keq dhe zotria për të thirrur këtë djalin i ka rënë nga gomat makinës për të dhënë alarm. Ishin komshinë dhe pse komshia Aldo e dinte hallin e zotrisë, përsëri ka ardhur me sharje dhe me fyerje kundrejt zotrisë. Jo. Po, ai kishte hall, donte të çonte djalin sa më parë në spital, po është detyruar të dëgjojë dhe sharjet dhe fyerjet e këtij djali që kush e di se ç'mund kishte me vete. Të gjithë banorët e lagjës e kanë dëgjuar dhe janë munduar ta qetësojnë këtë djalin Aldo sepse. Por në fakt e kanë nxjerr makinën, kështu e thënë që ik mbaro hallin, pastaj sqarohemi ka thënë ti burit në fakt. Mirë, vllai. Okej. Jo, isha fjalën një bin çik intonacion, gjose. Më shumë se kaq. Jo, e kam fjalë, domethënë si fjali e parë, si fjali e fundit ka të gjenin një racion. Mirë, të vazhdojmë. Ndroje për shumë, ja, filloj but, fjala vjen. Dëgjoj këta, se më ndoshtë në ndimojnë. Okej. Okay. Fillojnë këta këshu but, ja, ba, nga mesje. Okej, okay, mirë. Jepi intonacion dhe kuptim paragrafit që thua. Understand. Jo, understand. Si, dëgjoj një. Me telefonatën e një mëgjesi. Nga Vlora. Edhe njëre më falë? Ina, një gjyshe nga Vlora. Aha, mi gjyshe Ina, si u këdime ti? Mirë, si u këdime ti? Me shëndet si ke qenë? Po, mirë, janë gjyshe ere, unë jam punë akoma. Shqyqyr, amon, të katë paqë. Sa bëni, si ka doa ti? Ne për bukuris, kemi do visë fare. Gjyshe Ina, qa punë e bëmë ti mi? Financiere. Financiere, aha. Qike privat me që kuptoj? Po, pa tjetër, po ku kam më shtetë tani. Ka më se s'ka shtetë që thua tja? Gjithë për shtetë? Nuk kam më punë të punosh në shtetë. Kam i ka, po duhet pasën qik mikë në njëfë. Qik mikë, qik lekë, përsta gjera të tje. Ja, të gjera të vogla. Po. Po, nuk është problemi të këta, po është problemi të shëqëria shqiptare.
çfarë po dëgjojmë? Si do rritet nipi dhe mbesa tanë me këta ambjente po dëgjojmë? Po të një dhe familja, që po të gjojmë, që a janë këtë gjëra kështu? Së kanë qënë, po të thjesht për të gjojmë tani, se nuk është se ndodhën sot? Nuk diskutohet, ndoshta publikohen shumë, presi e zakonshëm. Ka arritur problemet e tensionit në moshat 25 vjeç. Po pra, po tensionit, po ti vori rejme ti Gjyshejna, që kur marrin telefonën për emisione, ora 7 e mëngjesit, janë si me qenë fundit ditës mi, pu ku gjenë qito nerva me, të fort janë, në? Probleme, në çdo nga do që kthesh, nga do që kthesh, problem vdekje me lesh. Shiko, edhe hapet një qik paniku, a? Mi, shiko, nuk... Po që pa gjithë është? Po, së bërë tjarë, ku ka zësë është? Në sështë pa gjithë, shu dhe francezët, po, ku ka zësë është pa gjithë? Nuk diskutar. Mi me motor, shumë faleminderit për telefonatën optimiste. Mi kalofshi mirë. Edhe ti gjithashtu, shëndet. Telefonata i mëngjesi. Mirëmëngjes, telefonata. Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Kush jeni nga Prishtinë? Unë nga Pekini. Nga Pekini, si quheni zotri? Dilaver. Dilaveri nga Pekini, Dilaver Cukdive, mirë. Po. Mirë. Po ju jeni. Faleminderit. Se kalon Aldo. Faleminderit Dilaver. Mirë. Mirë jemi. Po se kalon zotri Aldo. Shumë faleminderit zotri Dilaver. Shumë të ndjejmë emisionin në zonë jesë. Rosh, ba bënë i puna, mërë shpër njëta. Ndjenë e kënë i knajsi të jashtë zakonshme. Ndjenë kënajsi të jashtë zakonshme, unë të falenderoj shumë. Jashtë zakonshme, për emisionin të atë. O, shumë faleminderit të dashur, shumë faleminderit. Për shëndes, ti familjerisht. Unë të falenderoj shumë i dashur të Dilaver, prej te, Rosh. Të të gjemëre të ujë që bënë në lirëve e njëzë. Për njëve që bënë në lirëve e njëzë, po? Po. Se dikuj kam pasbohë vëmë ata që mërtoj qiftët. Aha. E rrë zgatim së të rrasim dhe e dani. Nuk të kuptova që anë the dhe njerë? Unë zëmë. Po. Si person. Si person të... Kërpoj lesë mëjgjë se lesë me njesë që unë të. E kuptova. E ati përbashko njerëzë dhe një moshë të gjerë vëllesh për vëjtë. E për tjetë... Po pëse për tjetë, dëgjo, do me dhe në një farë mënyre që kemi kolegë bashkë, apo jo? Po, i në kolegë, jë shumë interrumën. Falenderit. Jë te, prema. Falenderit shumë. Falenderoj kolegë, shumë faleminderit. Falenderoj për emisionin, e rrë të gjënjë, rovsh kolegë, faleminderit. Mirë, në regull. Jemi në Gjirokastër të anineve... Mirëmëngjes Aldo. Mirëmëngjes nga Gjirokastër. E gjitha një kolegë nga Pekini, rriti. E gjitha, bravo. Në rrimë këtej. Rriti. Masot a gjemë dhe neve. Mirë jemi zgjuar me njerë shumë të fort dhe të ftohtë ditën e sotme, në fakt. Mirëmëngjesi. Është shumë erë, ka frynë shumë erë. Po, dhe këta shumë mund janë peshë dobët. Ka mundësi të vendosin dhe ca gure, kështu se mund t'i marri erë, a shumë frënë. Ti s'ke probleme t'i la? Ja, unë s'kam t'i. Me guret? Pa, nuk kemi probleme. Përsa i përket informacioneve, Aldo, ditën e ndjeshme në fakt ka patur shumë kontrole dhe nga policia në rrugët e qytetit. Kanë marrë vesh në gjë? Jo, po e kanë këshu, një herë në muaj dalin. E bën një shumë, për ti dhjerë kotë. Një që tjetë e madhe, pak shumë për ditë janë. E marrë. Mi që datë ka vendosur shumë gjoba, por në fakt është këtër dhe pak në një bezdi nga anë e shoferve, përshkak se sa po dalin nga shtëpia, u del dikush nga këta për para dhe detyrohen të rinë të sjarojnë. Nëse jenë në regu, mos pëse do kemë frikë? Jo, nuk është punë e frikës, është punë e bezdis, nga që janë pothuajse rutinë dhe ndaj nuk... Hatë kontrolosh, halë mos kontrolosh. Tamam. Por që është gjithë mirë nga një ranë, është një gjithë mirë. Ok, iku, kjo pasaj që... Pasaj kam filluar edhe zbukurime këtu për festën e që është ditën e nesër. Qa është? Halloweeni? Halloweeni. Edhe
Në fakt tregtarët mezi po presin sepse kujtojnë se do ketë më shumë shitje, por siç duket deri më tani, siç dhe vetë ata shprehen, ka një rënje shumë të blerjeve. Edhe shpresojnë të dollin në një mrekullizën e nesër sepse këto festa presin pikërisht tregtarët në qytetin tonë. E qartë, e kuptova. Ndryshe nga ditët e tjera që janë pothuajse qetësi sepse s'ka dhe shumë lëvizje. E tani çdo bosh. Ndërsa nga ana tjetër lumi që na përshkon edhe këtu është te i mbushur nga fruta dhe perime të cilat janë të prishura dhe hidhen prej tregtarëve, sidomos ata që shesin atë zonë. Dhe kjo shkakton një ndotje jo vetëm të lumit, por edhe të ambientit përreth, sidomos për ato shtëpi që janë aty e afër. Po pse nuk i shesim me të lirë me apo zonë? Po për shkak se nuk ka. Është shpreha, më mirë i hedh sa të fal. Pastaj është edhe kjo gjë atje. Po të kishin çu te kopshë ose tek Azili pleqve që bër se vap aty rrethën. E po tani s'do dalin të tërë kështu. Pak një grua Aldo e cila ka edhe një restorant këtu. Në qytet gjatë kohës kur mbetet ushqimi bën se vap, ja jep njerëzve dhe kjo në fakt është konsideruar nga njëra anë edhe si dobësi nga gruaja. Atëre përderisa ti e thua nuk është se vap. Urdhra. Por dhe sa ti e thua, nuk është sevap, sepse sevapi është kur e bën dhe da di zoti. Mi, njësës ja, jo ashtu e quan. Po ja, ashtu e quan. Personalisht jam kundër këtyre sevapeve që bëhen, shumë mirë që, absolutisht shumë mirë që ndihmon njerëzit, shqyro zot që ndihmon njerëzit, po ama... Jam duhet të thonë. Jo, jam kundër emisioneve që bëhen praktikisht, sepse, por qa e bën? Për të filmuar sytë atyre që qajnë, që vojnë, ose për të komshiu im sa çuni mirë që je ose sa gocë mirë që je që ndihmon. Po. Jo, në rast se vërtet ndihmon me zemër flas gjithmonë, bëj edhe mos u ndje. Tamam. Dhe në fakt është shfrytzuar sepse kështu ka filluar edhe njerëz të tjerë, të cilët i kërkojnë, të cilët nuk janë dashur shumë nga gjendja ekonomike, thonë po han, çka mbetur sot do na japësh dhe neve, pas shkak se kjo është një punë që e bën ajo për ditë. Ja qartë. Po, dhe prandaj është pranë në farë mënyrë është kërë në dobësi për gruan. E marrë, vesh mi t'gjo. Sa ta regullon që qërëma të zërën, si me zërën që kemi sot? Okej. Ja, nuk vënojemi. Me telefonat arë një gjësi. Një gjësi. Ku shini nga pisti? Asani nga Tirana. A, më të në që bëhet? Mi folëm i ditë, mund përqen shumë si emision. Se një gjitha ti kapesh me telefon. Por një ditë e kemi lënë bisedën bashkë për gjysëm. Se ade ta mbaj mëndë të një? Jo, si mëndë mëndë, po e mbaj unë se mëse je qenge një majt i fekur, se. Edhe unë kisha dëshiri që ti të më dëgjoje. Po tani, që pikë mjesë e më burë me ta? Dakor, dakor, s'ka me gjikë ndërën, po. Pikë mjesë, e. Ore, nuk është gjë keqe, ti eshim asim majtë e zekjallë, da. S'ka me gjithë keqe? Jo, s'ka. Bilezun, kam kohë që flasë vetë. Ok, dakor. Qysh vjetë, qysh vjetë, apër vjetë. Ska në gjemë, normale, kërë normale. Po, desha thosha se kjo e majtë, djaft. Një lojan. Nuk është gjithën një lojan, por unë të thash radhën e parë që këta kërkojnë studentat, do verë puna e këtyre studentat si puna e bojkotit PD-s e para. E dyta, kjo protesta është si puna ati që thot dil nga porta ti të gjujën penaltin. Dakor, dhe më po, më falë, më duhet kjo mua që në pikë mjesë të da? Jo, i duhet popullit. Po popullit... Mendojnë ti po flet e mërë popullit tani? Mu flas në emrin tim që jam i majt, po nuk jam për muja. Nuk jam unë duha që... Po unë së pyta, unë da dakor, dakor, në reku. Po mirë të spyt pra zgjati, e kam fjallin që... Pra zgjë fare. Po pjusisht ti... Pra zgjë fare. Po pjusisht ti nuk vete nuk zgjati... Po me di që, olaj... Po ki para sy që është... është prak... Ka një urrejtje për të majtë, si të mos për e diramën. Po mi më shfaj ka mund më burë tani, po pse... Si kur ka vajtë urrejtje... Po pse, më falë, o vla, pse aji që është në gramsht duhet të dëgjoj se qa urrejtje ke ti? Po jebi që... A mund të uash... Së të leti shpresh me ndime. Jo, së të le fare, po që të dish, së nuk të le, o vla, po që te me urrejtje që mjesë më burë? Më që të uash... Unë po flasë but, po flasë qëtë. Po but, po helmin e ke këshu të pika, po. Si, po se kam helmin unë. Kush është kjo e dirama që mori drejtimin e për... Po shko pyto, vla, që po thua mua? Kjo ka shkuar tek seli... Qao, vlaj, unë ta mbilë sekundë, ohu, bëj gërgër koti. Thuj që kjo nuk është program për të punë, kjo vazhdonë. Kërgër. Mie. Po, në gjiro kasër, hëmi ti. Po, Aldo, atëherë, po thoja që... Prapë ke probleme Kujti, më bënë kërkëra, jo. Akoma? E. Po tani? Po tani prekë edhe në qitit, sigurisht kërkër, bërë.
Moj mos ke u nasa në përkisha ti? Jo, jo, asë një gjithë, s'maj më nasa. O, akoma, thoi. S'maj u nasa akoma. Akoma. A, ende, ende pa u nasa. Ende. S'ka që një këngë, një u nasa me ti në gjep. Duhet ketë, të ka e folia që futet fisha, duhet ketë hapur shumë ajo nga poshtë, nuk e di pse. Që nga dasë me fundit. O, qona për edhe urri një umur, po, të ndigje një pak. Po, tani? Në qikë si mundur ishe si kur zuri vënd, ha? E, po, ishtë hapur shumë. Që keni bërë mesit? Po, e poshtër, që keni bërë? Kush e dje ka masakruar? Wow. U pa puna, do t'ja ndrojmë, të si në qatë bërë. Duhet ndruar e atër, pra, duhet ndruar. Okej, qëna gjeti, qëna gjeti, dhe këtë këshim mangu tani. Kjo është zhurma nga vjen, keni gjenerator jo ty? Jo, po bëjam punime në fakt, këtu në pjesën e bazarit. Sa thej që për punime, ta? E pra, po s'na la mikrofonit, flisnim. Edhe po bëjnë një zhurmë në fakt shumë e madhe këtu, po hapen po thuaj se pjesët e rrugës komplet për vendosur tubacionet e reja, për shkak se ka probleme me ujin në qytet, dhe normalisht kjo do të zgjasi për rreth 15 ditë siç është parashikuar. Inshallah, çu faq. Presojmë që të mos na mbeten siç na mbeten kaldrëmet pa mbaruar akoma. E pa mirë se është koj keqja, është koj keqja. Pa ishte koj keqja, po kështu nisin një gjë dhe e lën pastaj harojnë rrugën. Do të bëjnë tani seancë tjetër, s'ka gjë, vazhdo. Tani s'kan çat bëjnë. E ndërkohë që në fshatin Kolonjë, Aldo, po përgatitet Kolonjë. Kolonjë, po. Po përgatitet për një protest pas Shën Valentinit, pra datën 15 kanë lënë. Beqarët? Për shkak, jo. Po kush? Për shkak se po ngelen pa ujë, për shkak të ndërtimit të një kheci që do të bëhet aty. Po pse se bëjmë për Shën Valentinin? E po e prandaj aty po them që e kanë lënë. E lanë për një ditë më vonë, sepse nga që njerëzit nuk do të jenë kështu duke u marrë me festë. Se te ky fshat i festohet Shën Valentini, a? Po, po, festohet. Seriozisht e ke? Po, çka gatuani për Shën Valentinin, a? Se ne kemi specialat mbushur, po juve? Patulxhane. Patulxhane për traditë, a? Po, i kemi traditë. Është traditë e bukur Shën Valentini. Tani varet se mund të bëjë fasule. Është qartë, qartë, qartë. Mirë, mirë. Telefonata më mëngjesi. Mirëmëngjes, telefonata. Ngri pak zërin, ku shini nga Prishti? Jam nga Shkodra. Po ngri pak zërin, ku shini ju? Ina nga Shkodra. Ina nga Shkodra, ha Mina, mirë je. Mirë. Urdhëroj dashur. Kam shumë respekt për emisionin tuaj, kam atë më ditë, kam më shumë se ju ndjek. Mhm. Edhe të sigurt të emisioni ju i dhej, si të qasë, largoj. Po pra po. Këto kemi merak po tepër. Jam marrë shumë herë që ju marrë në telefon. Këtu kemi qenë? Po, të fonë shpejtë e shta. E qartë, e qartë, po s'ka zhjetë keqe, mund të marrë shartë të keshë qepë. Pas një problem. Ja, ka një herë probleme, familjare. Po normale, varet si këtë dhjetë robi. Ja, atë herë, doja ja një njerëz që të më kuptonte. Do doje të gjej një që kuptonte, e kuptoj. Po më thuaj një emër, keni një emër jo? Jo, unë mendoj se telefonata që ti bën. Ndoshta është dikush thua ti. Për as problem që mund të isha mund të më kuptoje. E qartë, e qartë, e qartë. Dëgjoj, unë kam edhe një problem të vogël që unë të dëgjoj shumë keq ty. Do bësh një gjë, do i bjesh dhe një herë. Mos për të të mbjeri dhe një herë numrit që të gjëtë. Unë kam shumë kosë të duha që u marrë në lëpe e morë. Po e dime, po të gjosh keqë drejt që e morë, sa i natë më vjenë. Më vjenë shumë i natë. E probojmë se s'kemi rrugë tjetër, nuk kemi që bëjmë. Mirë, telefonata me më gjësi. Na, gjënë me hëndo. Edhe ti nga Shkodra, a? Si që e zonjë? Urdhë? Urdhë? Manjola. Manjola. Hami Manjola, mirje? Mirje, mirje. Shqyqyro sot. Hami zemër? Mora me të falenarujen, do të parë për muziken që nga përshgjell. A, shë bukra e kam qef. A, ka e këmë bukra? Me të pregzu gjithashtu edhe për njërën formën se se isto për tonë mëndësin e telefonumëtëve. E, po, mimës, jo, s'ka në gjithë keqë, se cili ka të vetë, s'ka as gjithë keqë. Një me ndonë shu, pes me ndonë nga shu. Një nga mikser. Mikser i papar. A, e për që do bësh.
Mirë zemra. Falenderoj shumë për telefonatën. Të paktole për temën e mesazheve. Nuk e di, tema sociale, unë përvejdi pa? Shof lajme. Për me shmangë, dhe me thonë, gjarjet, edhe pëse ato vinë, pëse në familje vinë edhe dashje pa dashje përfshirës në ta. E qarë, më... E qarë, më... Po mos kujtën gjithë, po dhe mos marë në lajmet, ti dhe më thonë, dhe i shmangë e shkërë. Mje, zemra, ti qopë, dhe një dhe bëjmë një gjë. Shuna bëjnë një restart një ati i britit ju më. Bëjnë një fikën e ndisën e prapë se po në e probleme. Okej, okay, ndërko, vëmëndje për të gjithë njërëtit. E si me telefonatën, mi mëgjesi. Mëgjesi. Faleminderit juve. Që sheni, që dukesh. Duke mirë, faleminderit. Si, ku shueni unë? Rohën të mirë, ja unë flasë nga rëgëzhinë. Si queni zonë? Po pi kapër për shdo mjes, pi kapër. Edhe njerë zonë, për herë dytë po e pyës, si queni? Pranvera. Hame Pranvera, mirë, jem Shkodrane. A përshdo rëgëzhinë, apo jem martu aty? Jem martu, nga Shkoda jem martu në rëgëzhinë. O, sa mirë. Pa dëmë përshdojshim e këngë Shkodrane. A, me një këngë Shkodrane. A. Pa tjetër. Rohëm pra, shumë falinderit. Gjithë të mirët, motra. Gjithashtu. Pa pe për dit me ty, e? Rovë, zemër, edhe unë e pi me ty. Ora egzakte është Enqerek, 8 Enqerek. Vazhdojnë një prenotimin dhe shumë iqë në 2-3-4-7-5 dhe një kostisht përstaroni dhe mesajë tuaja në 0-6-7-22-22-22 pikrish në klan dhe një kostisht në radio klan në frekuencën 92.9 në FM. Jemi tani me shtrigën e Tirana. Po ku jemi? Mirë mëngjesi, alo, mirë mëngjesi nga Tirana. Tu është shumë ftoht, udhëro? Mos e gjemë nerva? Jo, nuk jam me nerva, jo, mos as unë me nerva. Po pra. Jo, ti e kam unë me nerva. Jo, më gjë mendova tash po vjen Shën Valentini, kjo pa gjë tash. Pa dhurata, aha. Në fakt kjo pjesë sigurisht që më ka mërzitur pak, por jo, pa dhurata, fansat e mi kudo që ndodhen, sigurisht që nuk do më lënë mua pa dhurata, se janë të çmend. Seriozisht ke fansa? Të shumë në numër besoj unë. Vërtet? Jo, sepse unë e kuptoj që Messi apo Ronaldo mund të kenë fans, apo ti për çfarë? Oh, ishte shumë gjallë. Ha, më tregu po presim deri në 10 muaj, ha. Po, nuk është se jam në ekran sot. Kam ja 5 vjet mira. Çfarë? Që punoj për këtë punë. Po pra, po. Kjo gjë jam ka bërë që prapse kuptova. Domethënë, Messi dhe Ronaldo kanë fansa sepse bëjnë gola. Unë jam lajmë. Fans lajmë zonë kampanë. Po, sa ka pafund. Vërtet se s'e di. Ja, po të kesh nerva të merresh. Në fanpage-in tim, or Instagramin. Ke kështu klab me fansa? Jo, nuk kam klab, por kam fanpage. Në që një hidraulik të ketë fansat e vetë, unë prapë e kuptoj. Unë jo, kur? Jo, do me thënë, duha dalë të këqëllimi, që dhe thotë. Një hidraulik regulon një gjë që prishet në shpi. Dhe mirë apo keqë, do me thënë, ka fansa, ka që e pëlqenë, ka që nuk e pëlqejnë, sigurisht. Po ty fansa për çfarë? Unë jap lajmet, ka njerëz që i pëlqejnë lajmet, ka njerëz që s'i pëlqejnë. Lajmet apo ty? Po, lajmet dhe ato çfarë? Pa një minutë, atë quhet fansi. Ajo çfarë transmeton? Quhet fansi lajmit, jo fansi. Jam fanta dhe asaj që transmeton lajmin. Seriozisht, Engi, dua vërtet ta kuptoj. Se si një për shembull vajzë dhe moshën tënde ka fanca dhe shumë mirë, bravo qoftë që i ke. Atëherë nuk është ajo moshë shumë e vogël. Po pikë është për të parë në moshë të thyer që je ti. Ti vjen zor, ti vjen djegë një njerëz që është sa vjet. Po bra, po dakor, do të po fanca për çfarë? Unë jam kokra e yllit. Çfarë jep njerëzve ti? Informacion. Atëherë unë pasturoj mendjen. Atëherë jam fanca të informacionit, jam fanca të tu. Po, fansat e informacionit që unë jap. Dakor, për shkakun se edhe tjetër skuptojm Kim Kardashian më shumë, pse ka fansa? Për çfarë arsye? Po sepse është Kimi. Po çfarë zanati ka me zemër? Është nuk, po jo domosdoshmërisht duhet të kesh një zanat hidraulik që të kesh fansa. Po nuk e di, është as futbollist që të kesh fansa. Në çdo fushë ke ato njerëzit e tu që të pëlqejnë apo të pëlqejnë. Shumë drejt. Gjë kjo që në gjuhën moderne dhe trendy që e fansa, you know? Thank you. Dakor, po këtë dallim se bëjtë tonë, e di që Katarea ka fansa. Pa. Po dhe ti, po qaj ke, se të Katarea përqenjë librat, ose nuk i përqenjë?
Po, ndërsa mua më pëlqej mënyrën si unë jap lajmet ose nuk më pëlqej. O çfarë si jep kjo më valla? Mënyrën time. Po jo. Mirë jep kjo shkëta. E pra, shikon e pëlqejn. Prapse, domethënë do thua si që fantazia është pa kufi. Prap marrin kufi drejtë e morin se mundohem me gjitha forcat e zemrës time të kuptoj që përse një vajzë si ty, se kam e ty, po kam një vajzë si ty, duhet të ketë fansa. Dhe për çfarë kam fansat? Se deri te Ronaldo më shkon mua. Ta them sinqerisht. Deri aty, ha? Ta them si me të pas botalle, të betohet. Pa të keq, që deri te Ronaldo e kuptoj që ka fansa dhe e pranoj. Nëse unë kam qef, se nuk e ta ngjall dikse. Po, që hajt më e pranojmë, se tolerant jemi. Po ti pse ke fansa? Tolerant që jo, zot. Unë kam fansa, sepse ndryshe nga Ronaldo, unë nuk luaj futbol. Po? Por kam zhvilluar një profesion tjetër. A ty afër semafori? Jemi personazh publik. Te semafori? Po, mundet semafori. Po? Dhe kjo më bën që duke ndajtur të semafori, gjena një fan. Do më dhenë fans, mua më pëlqen mënyra se si bën golin ai. Po të dy qa pëlqen? Nërta njërë dhe pëlqen mënyra si unë transmitoj diçka. Ose si unë dal në ekran. Ose ndoshta jam shumë e bukur, ose ta një të flasë për veten se nuk ka lezet dhe kupton, zë thonë pasaj shive kjo mëndje madhja. Po përpichem... Epitetin mëndje madhja. Po prapo, po përpichem ta gëltiz dhe këtë arsyrën e fundit që i the, po... Nuk të pëlqej, o asë kë arsyrën e fundit. Më pëlqej me zemra, nuk është se më pëlqej, po së po bindin. Shumë nga bimë, ose shikome atë si negativ, shikjurat pak me pozitiv. E pranoj që mund t'jem dhe ka bimë, edhe këtë e bëj. Edhe pas e pranove, da të sigurim po, që e ke gabim. Po ti dhe Kim Kardashian se kuptojmë se kanë fansa. Po Kimi ka fansa edhe për format trupore që ajo kam. Po për qa e ka format trupore? Si gjithi ka? Se pas ka veçka? Nuk e ka veç, jo, nuk e ka të dhëmë i gjumit. Por po qa? Por i ka të bukra. Gjë kjo që e ka këtyr Kimi në një trend. I ka Kimi më të bukra se gjyshe heme kur mot. Kur, se pranoj? Si mundet? Po, pra... Po qa farme tërpore, ka si gjithë më? Po nuk i ka pra si gjithë. Po si gjithë më si qa e më zotin. Për shumë do pësuar o zdo. Frinerë më rafika. Po, shumë erë. E? E unë flasë për ki. Po pra po, di gjo? Dërgoj që fëtoj. Bajem që të era, se më përqeka shumë. Të era, se kësha përgati muzikën. Dhe shme mori për vete mua, po. Telefonata mi mëgjesi. Mirë mëgjes, telefonata. Mirë mëgjes, Aldo. Ku qeni nga pjesi? Alma nga Balagati, Lushnjës. Alma, se duke se motra, mirje? Mirë, po ju, si jeni? Si shta ke lënë ti një loj, shumë mirë. Më duke të vetja si kur janë caktu delegatën kongres ku flas me ty. Po mirë, ndoshta. Jeni shumë i mirë, Aldo. Gjithashtu e dashur, edhe ju jeni shumë i mirë. Të themi a dy rjeshta? Rjeshta për qarë? Përgatim? Për kurbetin. Jo, të keqe, mos mësavoj me qaqin mje, sa manë. Mirë, Aldo. Alma Roshin amore, zemra. Të gjofshat mirën, shëndet e lumëduri, pacit. Gjithashtu. Telefonata e mëngjesi. Jeti, Aldo, përshmeti gjithë gjusë të radi televizion të kanë. Kushin ju, ba? Sa tosi nga Gjiro Kastra. Tosi mundimoj me në gjë? Aldo, si jesë mura për qef? Urdro, bëjmë qef. Gjithmonë, i falenderim dhe të shkoj për gjithë regjine Radi Televizion Klan, një staf i mrekullueshëm që punon po, si në mbjesi dhe në orët e vona të mbrëmje. Pse njifeni? Po njo, Aldo, se unë i njo në përmjet të thosha të pak të në këto emisionet duke i parë të reklamet që dalë në për... Qa reklamet e lisam kurios, ku del? Jo, jam falë, jo, në... Tash gabim fjallën reklam, moment që ka lajmet për shumë të regon të kushë regjit, të emisioni juaj të regon regjizorët e gjithë. Dhe me ema të pakën disa janë e të gjuar, si që është dhe Ledi Odoko të cilin unë e përshëndes. Janë shumë, janë disa nga ta të pakën janë ema të njohë. Shumë mirë, më vjenë mi që jemi dhe vëndëshëm. Unë, Aldo, janë një nga, nuk jo thjesht për t'i bërqefin vetës, po janë një fans i radiove dhe të mos dhe i televizioneve. Edhe i televizioneve, pa, shumë mirë. Jam një i ri, vërtet i ri në moshë. Sa i ri e vla? Jam 22 vjeç, Aldo. Qarë thuti? 22 vjeç. Bravo, qovë, mësit si a ka rritë sa i dite?
Do të thosha edhe se un kam vite, kam qenë i vogël që merrem me radio dhe televizionin. Po sa mirë. Dhe një të ri jam larguar, kam qenë i dhëm pas internetit, pas Facebookut, vetë Facebookut, jo internet, vetë Facebookut sigurisht. Vetëm Facebookut, aty rria thjesht për folur me Dajot, me miqt, më saktë. A, je fan si Dajove? Shish. Dhe pas u largova Facebookut dhe jam futur radio dhe pasi radio nuk do t'i marrë se mund të tani bie po plako vetëm bie i shkurt po vllai se shpike mëngjesit se s'kan kam njëri ha se kudo kudo për gjithë të rinë shqiptar ha kudo me dal kam një diçka për të për të rinë shqiptar ti largohen internetit se pse ti largohen internetit po interneti bën dëm ato jo më lasu nga dëm jo më zotri jo më jo po në internet ato gjem budalliçë plot tani po ti bën shi porno valla gjithkohon. Po jo valla jo, sa ti ke nga të gjitha. Po pse nuk shef porno ti? Po tani shoj më herë, nuk shoj. Shef ndonjëherë apo jo? Shoj më herë. Pra informacioni për seksin ti ke marr atje? Jo. Po ku i ke marr? Kush të ka mësuar ti vërtet? Për mi atë më ato me të gjuar të tjera të si më duhet. Ju pastaj më thirrë përderisa. Më fal. Ti vëlla ke bërë dashuri ndonjëherë? Po, kam bërë. Vetëm apo me njerëz? Po si vetëm apo me njerëz, patjetër. Me njerëz. Ku informove ti? Eva, kisha të gjuar po si të rinj. Është tjetër teoria, tjetër praktika vëlla tani. Po them ndonjëherë. Kisha të gjuar të tjerët edhe po thashë, hajde më. Po edhe pastaj kisha një kam një të dashur. Kur e ke dashur mund ti? Kam nga çatrat e librazit. Ah, sa mirë. Ajo, ka patur informacion mbi seksin, apo është herë e parë që rastiset ti? Në fakt... Ishte informuar, motra? Po, ishin dhe informuar. Ishte informuar që për para, aha. Në fakt, po, në të rinjë dhe sotë të malë, pëse të thashë që interneti... Jo, qartë të mësoj të interneti, për shumë që nuk të mësuan të tjerët? Po, alë, shumë gjëra, në fakt... Më thuaj gjashtë. Teknologjia ka shumë gjëra. Një sekondë tani mos mandro mua betin. Në tek dashuria, te dashuria që bëre. Çfarë mësove nga interneti dhe çfarë mësove nga tjerët? Në internet kam fora zgjë. Në internet dashuria është më cilësore apo është e mësuar nga tjerët? Po është virtuale më ato është. Un po them për praktikën më burr. Po mirë praktik, se s'po them un kur filloi punë. Nga mësove thash. Në fakt duke të gjurë të tjerët, kisha pak në internetin për shumë pak, të shumë në i moment, e më këtë të talë, janë gjëra që është u... Po pra, ti kujtoj që ishe mundje? Edhe, jo mundje alë, jo, të s'jemi fare të thërë... S'je fare, dhe më, po pra, këtu desha të dalë dhe unë pra, se s'po më sjaron vetëm po e dredhë mua betin. Edhe... O to si, do s'klasë është lapo jo, apo t'i bijem shkur të ambjullim? Edhe, unë... Një përshinet sa do të të... Rofsh. Nuk do të plasë e më zdo. Po e dija unë. Ha mi janë ke... Janë bërë të vështirë të atë sot, bëjmë i ti. Po, që të bëjnë dhe ata? Në e kishë e ka... Mi pyt njeri nga e mësoj. Nga e mësoj me se... E mësuar s'ke lindur, këra vjerë. Po... Nuk je nga to që fetë... Ani po më fetë muani. Jo. Se kësha me duke, kësha me tjetëri. Nuk besoj që është nga to që pyet prindin. Po. Dhe që mirë është ta pyesë. Që të marrin informacion, po? Po pra ku e mësoj? Shkollat nuk të japin informacion? Jo, edhe të japin, po është kështu, më tepër teori. Ku e mësoj praktikën, këtë isha thoja. Po, pse nuk na i dha përgjigje? Po. Ja, i bëj atë që të të mësoj. Pse ekziston me vërtet dashuria, se më ndaj ishte kështu mit. Si thash për dashurinë, thash për seksin, si thash për dashurinë. Kjo akoma më keq, këtë nuk e njeh fare si fjalë, tani e dëgjova. Si si bëj kjo? Okej. Mirëse, no? Mos përbëjtë të bëjpytje, vazhdo. Jo, i la. Po doja që duke qënë se është edhe festa e Shemanitinin, një qift kishin vendosur që të largoheshin nga Tirana për të festuar diku jashtë. Po pse kaloj Shemanitinin? Jo, kanë vendosur që të udhëtojnë. Kur është e më? Me të një të torë? Apo e nga tërë me Halloweenin unë? Oke, ha. Po për gjithë nuk e fajtë të gjithë maskojnë si të dashuruar atë ditë dhe kështu që në gjanë me pak me festën e Halloweenit. Pa. Me gjithë atë ka qënë pikërisht e jo ma idealit ose vjera në usës ajo që është ndjerë shumë gjeloze për fatin që këta do t'iknin me pushime.
Dhe i ka kërkuar djalit të saj që mos largoj, okay. Pasi ajo nuk ndihi mirë me shëndet. Oh, okay. Sigurisht që këtë gjë nuk e ka përkrahur këtë mendim, nuk e ka përkrahur bashkëshorti i djalit, e cila i ka thënë djalit që nëse ti nuk vjen, atëherë unë do të shkoj të festoj Valentinin me këtë mdali para. Djali tani ndihet shumë në siklet. Po, i sa turp. Po mirë se mami nuk e gjeti gjë pse iku djali me pushime. Dëgjoj. Po më gjete për ti përgjigjen mua. Që në Shqipëri, ku ndryshon festa 1 majt nga festa Shën Valentinit? Fut ma bosh. Po e gjete, mendoj, mendoj se mu se fut si ka omeles. Kujtes. Telefonata ju mëgjesi. Mëgjes. Ku qeni nga prisni? Nga Durrës të flas. Hami Durrësake, si jeti? Mirë, si jeti? Mirë, e mërës gjeke? Mira, nga Durrës të jam. Mira, si ke qënë timi? Mirë. E ftofat gazetaren atje, slave nga ftofit. Jo, mëse, nuk e lejo jam pa dalë me triko leshi, me këshu kanë atje leshi, që të ti. Nimi, mëse shqip shu ti me demek moderne, ka në atje leshi. Se lënë prindri pa dalë me pa kanë atje leshi, se ftofat shpejt. Hëmi. Urim dhe për emisionit. Rau shumë, të rafanim njerit shumë. Për qef të mora, po pia një kafe me mama, në thash ty për shëndisja. A, me mama në ti? Pa. A, për mi shim the. Mi që më the. Jeni, po pëse do më shaje? Jo. Ja, shive. Për ty, më tepër për mamin tënë, po edhe për ty. Shumë shumë valendje, jeni shumë të mirë. Okej. E 36 ora me telefonata, mi mëgjesi. Mi mëgjesi telefonata. Mëgjesi. Ku shjeni nga fisti? Lola nga Erseka. Lola, që bon ti? Mirë, si kalua ti. Për bukuri, për bukuri. Më dhe qepi. Mora për shëndetur. Rosh. Pinja një kafe, për qesë. Mire, bon, mire. Qa bon Ersek, me qa me Ersek? Në vajnë. Hic, Aldo, hic, në shpi. Në shpi gjithë kohën. Po, në izanat... Po, tani gjithë kohën. Në izanat në gjithë apo Svetlav? Po, kam që në Greqi. Në izanat, thash? Roba qepse. Roba qepse. Furon aty në Ersek, apo s'ke fillur apo? Jo, Aldo, nuk ka. U hap një parkohet, tani nuk... Nuk ka dherim në shpi. Po, me qa e ton? Kemi një lokal. A, ba, këtë thuaj. Ti pas ke biznes, dhe më thënë. Në fakt, jam në fshatë dhe nuk jam brenda në Ersek. Po, mi më shumë si ka po në marë forës. Ja, ku dy hapa, sikur. Jo, më pëlqen këtu ku jam. Jo se zveda atje, po më pëlqen këtu ku jam. Zemra, ka ardhur moda edhe këta që janë në Tiranë këtu. Me zi presin largohen nga Tirana, në kuptimin jetojnë në përzona su periferike. E tia, Aldo, se kam plot njerës. Edhe më qetësht. Jo, jam shumë mirë, jam me dy fëmijë. Ti kesh me jetë me shëndet. Edhe të mora për të përshëndetur. Rosh, motor, shumë faleminderit nga ne. Nesër është dhe Shën Valentini. Ah, pse nesër është? Edhe pse unë nuk i besoj shumë kësaj dite, po që hajmo. Po pse ti beson ditës? Ti beson ditës apo dashurisë? Ditës. Sepse dashuria për këtë thash ditës nuk i besoj, sepse është vetëm një ditë në kalendar, kurse njeriu duhet të ndjehet i dashuruar gjithë jetën besoj, jo vetëm një ditë që bëhet buja. Gjithë jetën s'mund të jetë, sepse është utopi, është lavgoje, dhe më nënë, po... Jo, Aldo, unë kam 16 vjetë martuar dhe 8 vjetë dashuruar, i menë nga 24 vjetë. Po, duro, se herët i e duro, keko. Po, jo, e kam fjallën që dashuria, qofës është nga shpirti, gjithmonë mbetet e tiju. Nga e ditë? Kam provuar mor, Aldo. A, vërdet? Mrekullu. Po, jam lidhu 16 vjetë me njëri unë që jetoj dhe sot. Qa, i keni qënë një klasë? Jo. Po si? Hiq, jemi njojtu nga ka pëqyra pare, jenë sa në fillim e njeri tjetër. Aty në fshatë ku jeni? Po. Aha, edhe? E, kemi vazhduar për 8 vjetë lidhje. Aha, pa ti gjë shpia? E, një 4 vjetë aldo, pas ta e morën vese. Baj gjallë. E, pra, aty në fshatë ku të në qipë është ti? Po, normal. Po, e morën. Thanë gjë në fillim për një dja? E... Jo, mama janë qikë më tepër, po jo. Fikshe, s'ka pas... Ishi mosh pas ta i gati 24 vjetë që. S'ka pas dhe faje shkreta se fillon fshati flet, apo jo? Shiko, për mua flet fshati, në qo se njeri u lidhet me njeri unë që do dhe nuk bën njera tje dhe njera tje, nuk besoj se është në njeret, në qo se lë një dhe zë një, me ndoj unë, e është pak e rend. Lë një zë një, tani... Në rase nuk shkon, do e lërë sigurisht. Shiko, Aldo, për mendimin tim, në qofë të njeri u, do të shkoj shkon. Unë dë gjoj shumë në emisionin tëmë, dë gjoj shumë që unë dava, e ku dë gjoj unë. Po mi normal e është, në gjithë botë ndo. Ndo, po për një fjallë gojë, ose për një diçka shumë të vogër, të prisësht një familje për mua nuk është normal. E po fillon që nga fillimi kjo, që i do të thotë,
pse pse e krijon familje me zemër? Po, më Realdo. Apo jo. Po njeriu dhe do mbaj pak. Po sigurisht pak. Po themi të dytë njëndë gjë. Bravo. Po themi të dytë njëndë gjë. Që ti kur të mbandot një sherë të vogël, llogarit në hallet më të mëdha që larg qoftë kesh më vonë. Kemi pasur Aldo, edhe hallet të mëdha dhe të rënda. Po sigurisht, me zemra. Po njeriu unë kështu e kam menduar. E dashur, paçi njëri tjetrin. Faleminderit, gjithë mira dhe ju ndihmë. Shëndet, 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 shëndet. Mirë, me telefonata, mirëmëngjesi. Hello, mirëmëngjesi. Kush jeni nga fisni ju? Jam Flora nga Tirana. Flora, mi Flora, si u këtive ti, mirje? Mirë, ti si e. Me shëndet? Mirë, ti a jemi. Dërë tani jo keqë, me thonë të rejtë në urdër, Flora. Për shëndes njerë shumë të uroj për emisionin. Rosho, Flora, po qa bënë Tirana, me qa me nështi? Shpia ke. Lodhë mërzit e qëmi, Flora? Po sa dush, hale sa dush tani. E, ku mbaroj në i herë, të i. Pa me bo. Mirë zemër, shumë falë, po. Desha me përshëndet gocën me këngën. Jo, gocën me në telefon, shpjer. Gocën e me në telefon, zemër, se nuk ka përshëndet, e zemër e me t'lute. Nuk ja. Kje. Jo, nuk ka këtu, rovë more. Po, me engjën e korë, që e me trupe? Mirë më njës, më djallë, mirë më njësit i gjithme nga qyteti Korçës. Po që bënë me? Që të bëjmë sot, i kemi pak ftohët në fakt. Por që ka dalë djeli edhe është pak ftoht, por përveç kësaj dëbora ka shkrirë, do më të nuk jo, është të ka bëjtë jo. Shumë djel. Kështu që ne do të nisim me njerë me informacionet. Në fakt, informacion i parë ka të bëj me nxënësit, Aldo. Këta nxënës që shkojnë në shkollë dhe kur kthehen me fëmijët e lagjes. Po, çka gati? Këta do me thënë kanë filluar me qëse ndërmarje shërbimit publik ka prerë degët e pemëve për t'i krasitur. Këta kanë filluar t'i mbledhin dhe shkojnë në për këta gomisteri, ku marin edhe gomat, se tani po përgatitem për ditën e verës. A se dhja këto? Po, po bin gara me njëri tjetrin, kush e kush të mbledh do me thënë nga këto kleçkat më shumë. E kuptoj. Që të bëjnë edhe zjarin për ditën e verës. E kuptoj, ta pasaj zogu? Po, një lajm tjetër Aldo ka të bëjnë me një grua, në fakt kjo gruaja ishte martuar, kishte dy fëmijë, jetonte në një fshat të qytetit të Korçës. Mirë po, kishte hapur një parukeri dhe nuk i eci shumë kjo parukeria në qatë. Sa që erdi në qytet për një jetë më të mirë. Po një jetë të mirë, po. Po, mirë po, burin e kishte në emigracion dhe një të jalin të vjerës dhe vjeri për të kujdesur. Moj, ke prej flokët i? Jo, nuk i kam. Po, pëse më duhet mojë, si mojë ke prej flokët? Janë rritur, madje. Dhe përveç këtaj, Aldo, kjo grua janë në fjallë. Kishte marrë një dyqan këtu, mirë po kjo nuk është se kishte shumë punë, se e kishte në një rrugicë këtu në qytet, e kishte shumë të fshehur, dhe shpesh e mbyllte dyqanin, mbyllte dhe qepenin dhe fuste të dashurin brenda. Opa. Por, pronarja ka zbuluar këtë gjë dhe ka filluar një seri pa parë dje, një gjithë lagja ka dalë dhe kanë para të skenë, do me thonë, duke i thënë ajo... Ti ishe vetë atë dhe më të thanë? Jo, mua më thanë, faktikisht. Nuk mund t'jesh në çdo lajm t'jesh. Sigurisht. Një informacion tjetër, Aldo, ka të bëj me një vajzë 17 vjeçare, kjo e la gjimnazin për gjysëm, pasi ra në dashuri me shokun e klasës. Mirë po, prindrit ishin ata që e fejuan, e martuan, kështu që ajo solli në jetë një fëmijë 2 vjeçar. A me jetë gjatë isha va? Po, me jetë gjatë, mirë po, ky djali në fjalë Aldo ishte nja 22 vjeç, kjo ishte vetëm 17 vjeçë. Në qatë keqe ka? Jo, nuk ka asgjë të keqe deri këtu, po a i filloj të përdorte drogë, të dhunonte vajzën në fjalë. E, në gjithë më the... Po, dhe fuste të dashurën brenda në shtëpi. Ua, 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 ua. Se prindit i kishin bërë një banesë atje në fshatë, dhe të jetonin, në me thënë, çifti në pjalë mos të ndërrymë as vjeri. Korba me një, ha? Po ti i pëlqeu shumë vetja, derisa kjo 17 vjeçare ka marr djalin 2 vjeç dhe më pas është larguar tek. Edhe kjo kala më fare domethënë, e vogël. E vogël, 17 vjeç, domethënë të martohesh nga bankat e shkollës. Lëremi, lëre. Ti kur fejove se më çfarë mos e fejuar ti? Unë kur jam fejuar kam qenë 19 vjeç. E mirë, a më ndryshe? Po. Ma e në qikësi më e pjekur. Po, me pjekur, po... Ti imagino kjo 17 vjeç me fëmi, pu. Po, ja si mami ti me vogël. Edhe mami jo që është? Po, mami ti me është martuar 13, babi ka shënë... Po, pëse thonë këta, se po më thonë qunat, dhe më thonë, kush martuar e të shpejt, do thot që e flije, gotë.
Jo, s'ka lidhje. S'ka lidhje fare, po, pra. Komuniteti e ka këtë që mbrojnë këtë ndeshmërinë. Këtë ndeshmërinë e kujt? Ndeshmërinë e familjes, e kështu ka ardhur koha. Aha, dhe se... Edhe e qartë, dhe sa të rëshkasi, më mirë më martohet shpejt dhe bjerë atë. Po, më mirë shpejt dhe të jetë një, po që këto shpejt. Nuk janë gjërat të mira. E mendojnë vetën ti 13 vjetës martuar? Pu, pu. Jo, se mendojnë. Pu, na mirë. Po që prindi tanë, janë ata që janë në besonë, ishte koha, ishte koha, ishte koha dhe tani Aldo me rinjë. Thuaj që qyrë në dorë të mirë, thuaj, se të qërë me në një kjerif. Po, e ka dhe babi shumë. Ra ndorës mirë. Në një burë tjetër. Lërë, thanë të druj, zeza. Pu, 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 pu. Jo, jo, jo. Qa s'po të gjojmë? Kam qef t'i dhe një në shepa, është të pamundu. Ti për në shepa i bëm? Do ti? Kam qef t'i dhe, po. Jo t'i them qunave. Di stile këta. Aha, vazhdo. Po, mami ka një gjithë të mishë nuk urgjën laute, kështu që në kjo është pjesë. Po, jo, më është gjemë e vogët e gjërëzia. Vërës të shërë të... Babi takon shumë, bëmë. Po, mi... Ka profesionin të tilë që takon personat të ndryshë. Qa moshë ka babi? Babi është 50. Pa parezik. Po, vazhdo. Të ri e kam. Të ri e ke. Ha, vazhdo. Shpirt e kam. Si u larguaj, si u larguaj një vajzë, Aldo. Në fakt, kjo vajza prindrit i kishte të divorcuar dhe jeton të vetëm e të ëmër në shtëpi. Mirë po kjo i këtë orë të vona të natës. Ku shkonte me? Shkonte dhe takonte persona të ndryshëm. Nuk është se kishte një të dashur. Kjo mund quhet qefrie për shkakun. A po, kjo ishte qefrie. Ishte qefrie shumë, po. Edhe ka ngelur edhe 7 xhan, por familja është ajo që e merr vesh e fundit. Po si ndodhi? Po si ndodhi, po kështu është, po të shkosh sa me një person me një tjetër. Do të thënë ngelë 7 xhan. Se mban mend. Po, se mban mend me këtë ke ngelur. Oj, parë e tretë. Mirë po komshin janë ata që flasin për vajzën. Kush është babai i fëmijës? Oj, parë e tretë. Po, me këtë kohë që ka ardhur, mamaja njëhet, babaja s'njëhet, kështu që... E qartë, e qartë. Njëhet, merët vetës në fund, po po. E, në qëfë se këm gullë, si a i lajmë një përbladecit që u divërsuar. Okej, pasaj zë mund? Pasaj një lajmë tjetër ka të bëj me një fshat të Korçës, në fakt, fëmijët i kishte në emigracion dhe të dy pleqë jetonin të dy në shtëpi, edhe i kishtim blektori, buqësi, si qdijet, kulafshati. Por që buri në fjalë ishte shumë që flim bas rakis. Opa, dhe sa herë që pinte, shkonte te gruaja dhe i theshte do therrësh dy pula urgjentisht, se më duhen për në lokalin e lagjes të fshatit. Dhe do të pi me shok, mirë po gruaja... Po qaj që që flikë dhe njerë? Pinte shumë, të nështë që flim bas të pirit. Po, duhtoj. Dhe kështu që gruaja u mërzit për këtë gjë, shpesh i telefonon në fëmive, por fëmijët janë ata që pyesin komshin të përrethe dhe i thonë të ëmës që le të bëj babai çfarë të doj, sepse kur të vim ne, do t'i zvendësojmë normalisht këto pula që babai ka konsumuar. Kur t'i përdojmë pushtet, pa. Jam shumë i qarë. Tjetër zogu? Përgjithsisht këto ai. A mos e fut kot, seriozisht e ke? Seriozisht e... Na duhet i 2 minutës. Të duhet, por nuk kam, nuk të gjithë. Po gjendi gjen lajme se shejtane. Se që ke haruar ti? Se që ke haruar, atë kamarierin? Po ku e dijeti me kavalierin? Po qa mimi, ha? Unë gjitha lartë unë që pare, edhe i tash më bëj një kafe, po nuk të ma bësh më me shumë, të ma bësh bia, ma bëri kafe. Më thua që a thapa, lëri të dhe. Nuk ishte puna që farë tha, po për tonë të ti ishte fishin, se këta e lenë në stacione e këshu, që jam pa pages, edhe i tash ishe fishin, sepse unë deri sa të pi kafen, do shikoj emisionin tim. Ta ti e bërë si e shpis këtu, tha dhe unë ullu në griu, se në fakt ka bërë edhe një operacion aji. Po, nga majën sëllë e di. Po, për tonë të që të ullesh, e kështu që të ndërën të fitë, është po ti një shoshe ke ndrojë tani dhe unë të shikoj aty. Telefonat a mi mëgjesi? Mëgjesi. Ku shini nga fisti? Po me mëgjesi nga mëgjesi nga mëgjesi. Edhe një ngrej pak zërin të lutem. Ja me mëgjesi nga Miloti. Erbisi nga Miloti. Jo, përmëndetje. Qa bëjnë nga Miloti me shoku? Si Miloti ka në gjithjele në pazarë. Unë me zitë të gjoj, më beso që me zitë të gjoj. Iku dhe revisi nga Miloti sa gjuna. Po mi, hajse regulluajmi neve. Mirë, ne bëjmë i gati a vashë për lajme dhe me njerë masurin ne imi pra bashkë. Ndaj, vazhdojnë një prenotimin dhe shumic në 2-3-4-7-2-5 dhe një kostisht më sjaroni edhe mesajë të uaja në 067-22-22-22 dhe një nëfujtoj nëmër pra 2-3-4-7-8-2-5 dhe mesajët të 067-22-22-22 pikrishtu në Klan dhe një kostisht në Radio Klan në frekuencën 92.9 në FM. Thank you.
përsëri jemi në sutë dashur miq në 2347251 njëkohësisht mos harroni edhe mesazhet tuaja në 0672222222 pikërisht në Klan dhe njëkohësisht në Radio Klan në frekuencën 92.9 në FM. Mirë, i bie jemi me telefonatën. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes ato. Kush jeni nga pjesë? Jemi nga Tirana. Edhe një herë më fal, Gzimi? Gimi. A Gimi, Gimama? Çeve. Mirë sukti vetë. I bat fare, na ka kap garibi keq. Ba. Kdesse. Domthon sa vjen e bëhet më poshtër. Po, nuk e merr më mend. Sa ke këtë temperaturë? Ha, shumë kam qenë me erë me temperaturë. Po, 3 ditë. Gimo të shkumë vllai. Edhe. Bieni mbrapa. Toroj me shpirt, me gjithë zemër. Rof shoku. Muzik, harem që na jep. Harem. Çdo ditë harem vllai, çoda ama qash vola. Muzika që ka harem. Ne, se po plasit qikë si për qarë dhe qisë kërë jo me ethe në për ne. Ore, je vizitu të plako po? E i që grime të lojnë. Jo, mos e më fut kotë, se si dihet. Ne, hajmë mo. A mo gjimë që sa s'poni gjojmë të po vlaj, po i vizit e mjeku se s'kushto gjo. Hajmë mo, do kumë punë për ditë. E më mimë se puna s'maron e herë, po shif shnetin. Po në gazon të dyve, dy trive. Të dy pesh, me fja, kush i bëjës me për njëri tjetër. E, po të mi, janë gjithë njëri tjetëri, laj. E. Mi e shoku. Unë falenderoj për telefonatën. Të urojë gjithë të mirë, Zimo. Pat shëndet. Telefonata mi mëgjesi. Mi mëgjesi, telefonata? Kush jeni nga fisti? Unë jam Gimi, nga Shkodra. Gimo, si dukesh ti? Por dhe? Si dukesh, mirë? Mirë, si jeni nga. Faleminderit. Gimi, që po në Shkodrë, me që meresh? Unë ka marrë në shkollë, aktualisht punoj këshu. Ku të dali? Ku të dali? Do në qarë zënati këti këma? Unë bërë në kje. Bërë në kje? Kje në lokalë të ndinë, apo je i punësuar? Ja, në në vërdavë, të në këte. E kuptoj. Hajdi shala regulohesh, do të zodi. A të disha të bëj për shëndetje. Po s'ka të neve, vlej? Po zë? Nuk ka, nuk të neve s'ka për shëndetje të program. Nuk ka. Mi, unë të falenderoj për telefonatën. Të uroj gjithë të mirat. Rofshi na more telefonata me mëngjesi. Mirë mëngjesi. Kush jeni nga flisni? Jam Gjergj nga Laçi. Ku je mo Gjergj, ku je? Një herë të uroj shëndet për emisionin. Shëndet pas vllai. Edhe për mua je njëri i mrekullueshëm. Okej. Të truaj zotje gjesh me jetë. Të gjithë bashkë, se vetëm mërzitja të robi. Dresha me të pyetësh për dy gjëra. Në lidhje me? Unë jam ba me i me e shkallet mujt. A, me jetë me shnet. Rujtë zë. Kur u bona me nipin e parë, mu desh me registru ma në gjukatë për të e shtyna në vanes në registrimit. Po që ndolli, pëse pëse u bënove? Ta shti që e registru vanesën. Po? Ka ba vetë mujtje. Edhe shpërblimin gjallë nuk të japin këta. Po, kur i bajmë fajet, na do të bëshku me registru me gjukatë, kur e registruat me në në kosë. Ministri thotë dhe të dhafë shpërblim kajtë ashtë kur sepi 50.000 lekës dvjetër për registrim të ashtë 10 mujë. E kuptojmë. Po, të bëjmë vetëm një me ishë kuriozitet. Mbesa, apo nipi, i kanë prindrit? Po, urna? I kanë prindrit? Nuk mora vesh. Do më thënë, Mbesa dhe Nipi, që thua ti? Po. I kanë prindrit? Po si mërë si kanë. A mi mërë regullë, nga gjithash, zakonisht shkojnë prindrit për të punë. Po, me kallon mota se e kam rëgjithu se e kam një dali. A, të kuptova, po duhet me pytë, laj, duhet me pytë në fakt si si përshedoj, se se kam ide. Po, shkojnë bashkia, thot në s'kem dalë, ato 2016, thot jo 2018. Aha, po vënove me i fjallë, e qarë, po duhet me prit atëre, vetëm... Se di plako të të gjinjej. Për zotin 3 vjetë pra. Në marrë vesh. Por se me ba me registru me vënes, na, do të me shku me hatë gjyqin e ku pëti unë të pun tjera. E qartë. Lema... Ka dhe i problem tjetëra, ka mundësi? Ore ka mundësi, sa dush ka mundësi, po këtë ju një të të trujtë zotin si i dëru e i më rëpunë. E mora vesh. Kam hatë një gjyqin për pensionin e gruës. Po? Që ishtë në mujnë korik. E kam fitu gjyqin këto në shkallën e parë. Shumë mirë. Edhe... Po? Sot jim mujnë shkurt. Po? Prit që me shku me marrë vendimin, më rapa më thonë që i do të shkosht... Ka shku në shkallë të parë, në shkallë 2 në Tiranë.
Po mirë, okej, okay, dakord. Po ka bërë zëti dhe kaj ka 8-9 mojëve burë të pritë. Këtë, s'kam qa them, se do të me pyto që mene me gjyqe vlasë, ose di regullat. Pasha zëti, nuk e di me... Po nëse, nëse, më të gjopak, nëse regullat e në këshu janë. Me bombi bo gabimet në të shkeret, ne na fusin kamat e gjoba, kur ata të dhëtë me pritë, se di se dhe gërë dheri kur në të i So, unë të kuptova shumë mirë vllai, po duhet me pyet persona që duhet me pyet në fakt. Jo kështu vetëm kot. S'kam lënë me pa pyet. Duhet me pyet, so, nuk është se e di, se po të ndija me qeft mandë të ndihmoja, të betohem. Të rujt Zoti. Na rujt Zoti të gjithëve. Ta prit Zoti rrezikun e ta bën Zoti morë Zot. Faleminderit, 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 faleminderit. Telefonata e mëngjesi. Alo, përshëndetje. Shumë përshëndetje, kush jeni ju? Jam Drita nga Durrësi. Drita apo si jemi Drita? Mirë, faleminderit, ju mirë. Zgjohet nga Durrësi mi? Etma, kështu, punë shtëpi. Punë shtëpi, do të thotë ti çmosh, kemi drita? Unë jam 40 vjeçë. U, që nga shumë e re. Po ti s'keni zanat në gjë, ja? Punoj infermiere. Mashallah, do të thotë pas ka edhe punë, nuk është vetëm punë shtëpi, apo jo? Po, po, punoj. Shqyr çeke, shqyr çeke. Urdhëroj ato. Unë mora thjesht për të dhuruar dhe për të thënë që je shumë shumë i mirë. Rose, ma shumë falenderoj nga ne. Mirupafshim, gjithë. Gjithë mirë, shëndet, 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 shëndet. Okay. Një vrap tani në Elbasan. Dora. Alo, mëngjesi, mëngjesi gjithëve. Mëngjesi më hami? Çfarë ke dhënë me rrufe? Po. U tha ke që nga zëri, hami, po. Po filloi të më kapi sërish kjo ky gripi, nga pushimi i temperaturave. Po, po sot e kem bulu gjoksin zemra se deri diem kishë dalë shumë të hapur. Po këtu brënda kemi kushte, është shumë grofë. Po, aty brënda në bauti. Jashtë është godra freskët, se do mos ditë të nësotme, janë ullë godra temperaturë. Dime, thamë të që në mëgjesë. Po, në qëtërin e Elbasanit, të flimë dhe njerë pa para, Aldo. Êshtë merë me vetët, dhe më thëmë. Sa ka pa e njerë, azemra, po vishu? Unë jam tip, dhe më dojnë që nuk para vishu. Po, ma po, rri atë, rruje. Është kjo që do të kapis të zbën, sepse jo, është kërëshin jo, temperaturave. Këtu është, kur ha gripin, thu që do të kapis të zbën, jo. Rruhu, zemra, shumë e thjeshtë. Rruhu, në marë shumë të të kërëshin. E, sajrë kam thonë unë, ja, ku dhe lë quti. Jo, më tja. Por, me siguri prindet të thonë, ja, edhe ne këshu i themi, po kësë në të gjonë. Po, do më thonë, kur ti kënë shpio, do të e pe, në gjove, që ti në vetë në që të... E thonë, më shumë, shtetë kota i, dhe li mënqur. Po thoi zemre që? Do e toja që temperaturat kanë rikëtyrë dhe dëborë në qarëmën e Elbasanit. Edhe dëborë? Po, edhe kanë përë që aksi një brash të blevë, të jetë blokuar, të se ati e ka rreth 20 cm të borë, dhe në dy mblëmje pra që ka që qenë godra në stokta. I për shkurtë, dhe? Dhe është bërë mundur dhe që të blokohet rruga dhe të blokohet në automjetet që të mos të levizin në. Sa ke që të gjohë është ti, aha? Faj është të zëri tim, apo... Jo, më duke se ka linko këshu, ka një kërësikë, një kërësikë tja. Ndo, shtë ta. Jemi shkurë të mëra, po thoi që? Nuk është e jam ka shërën nga zëri. Jo, jo, ke mundësi për të bërë dhe më rëndë. Shalo jo, po. Vazhdo. Do e thoi edhe për një burri, si që dike në ndjeshme në qytetin Elbasanit, është parë duke hedhur nga banesa, nga balkoni, është të pisë tipa, të gjitha robat. Ishtë bashkëshorte së tashma. U, që ka ndaje? Sa ka ndanë, po. Sa gjëna. Ose pas kom shkimve aty, thuet që gruaja dhe fjallë kishte kohë që trafton të burrit. E këj fundit dhe kishe marrë vesh dhe në shenjë hakmarje për të mos e preku me dorë ose për të mos ushtruar dhumbi të. Ka marrë të gjitha robët dhe i ka hedhur nga balkoni në katit e katër. Osha e shpreja që thonë qekët, të rujtë zoti me në kokës. Ose mos të të vesh janë qefë, të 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 Nuk ka lidhje me këtë qepje. Po, pra, po. Është për i ta gjithë, se duhet të arrin dhe shkomi në trafi. A ti ka i këtë runi, mi zemër? Po, po, është reguar i forë, sepse shumica, po dojnë dhurë. Exakt, kjo është preja që thonë qekët, të rujtë zote me në të kokës. Po, dhe ja ka rujtë në të rrë. Ecim se mi vonë. Pasa do e toja për në qytetin e Peshinit Aldo, ati më në fund të shkapur mangësi, le temi, i qytetarve, pasi... Mangësi, jo mangësi, mangësi. Ose angësi, janë dy gjëra krejtë ndryshme. Mangësi do e toja, pasi këj fundit ka bërë një sër vjedhjesh në këtë qytet, se fundit që vjedhë një dhe një motosiklet, dhe më në fund, ka rënë i pranga. E kapë, në? Pasi shkapur, po, në flagrantë, pasi ishte duke kryer sërish një vjedhje. Shi, se ishtë dorë. Po, a i nuk kishte faktikisht nga qyteti Peshinit, kishte dy bashkëpunëtorë të këtë kishin nga i qytet, që i njëshin të gjitha hyrë dhe daljet në banesa dhe në biznesa që ndodhën aty. E, mirë, mirë, mos të avën që i syrin, thuj.
Po, dhe më në fund nuk do kemë probleme të tilla, por nga ana tjetër në Çerrik vazhdon ky fenomen. Në Çerrik vazhdon. Vetëm dy javë të fundit janë vjedhur 50 koshere bletësh. 50 koshere bletësh. Po, kanë filluar të vjedhin me koshere bletësh tani, përveç vajit të ulirit që është ka kod domethënë që e vjedhin, por që ka shkuar mendja edhe te koshere bletëve. U sa gjëra. Nuk e di se si mund të vjedhin, pasi unë dishja ato të dalin nga koshere dhe të sulmojnë momentin që nuk të njohin. Se dia sun. Nuk e di se si procedohet, por që ende nuk është kap një person i cili tjetë... E kuptoj, shkurt, zemra shkurt, u sa fjali gjatë. Telefonata mi mëgjesi. Mi mëgjes, telefonata. Alo, mi mëgjesi. Ku shenit nga flisti? Blerina nga Elbasani. Blerina nga Elbasani, a? Po. Blerina, si duke shti? Mirë si e një uve. Falem dhe, të rëdore dashur. Mora për qef për të përshëndetur se po pim kafe dhe po të të gjojmë ty. Me këja të mi? Hami, me këja ty? Po ja me dy shoqe këtu po pim kafe dhe po të shikojmë ty. Mirë, shumë mirë. T'fala bëj shumë shoqeve, zemra. Shumë t'fala, ke lënë televizorin hapur. Telefonata mi mëngjesi. Mirë mëngjesi. Kush jeni ju? Albana, nga Tropuja. Albana, që keti? Jam i qike smua. Po pra, qofë dhe... E të mërzitur të qofën ty? Jam atë u për tamë. Të shkuara, zemër. Faleminderit. Do të mora vetëm për të përshëndetur. Ke ciklete, ke dhimbje? Po kam një cikl, kam 60 qanë të u. Ah, po mirë. Çfarë thotë doktori, mi vazhdon mjekimin? Po, po, vazhdoj mjekimin. E po, mirë. E po, shqyqyr. Hajde, shqyqyr shpëtove. Qif mja, të rovë shimja, përshëndes. Rovë zemre me të shkuara dhe ti, të shkuara. Telefonat a mëngjesi. Mëngjesi, Aldo. Ku shenin ka pysni? Jam Viktor Rusiti nga Korça, nga Sadi Sheqerat. O, Viktor, si duke shti mirje? Mirë, salbëni. Për bukuri, hama, Viktor? Mish, ja, mora jetë për qefë. Pa tjetë, rrëdhërë bëjmë qefë, për qefë të madhë, rrëdhërë, Viktor. Ja, mora jetë pra të pjesë një pra të demo që mori dje, demo gërdeci. Se njofë, se majmëndë. Që të mori dje për desë një njohë... Po që këti me të? Po i që kam shokë të ngushte. Po mirë, e ku është pytja këtu tani? E së korqë, korqë. Po pra, ku është pytja, që pytja kishe? Po pati mund si lidhe me do një vajtë të gjunajtë. A, ke hyrë mikti? E... Në rego, pa mirak, vaj, mos u shqetëso. Telefonata mi mëgjesi. Mi mëgjesi, telefonata. Mi mëgjesi. Ure pak të televizorin zemë, se të vjenë zëri me vënes. Dë gjonë mi? Hami, dë gjonë apo jo? Ika, nuk presë. Dora, ti e të vjenë zemëra? Po, Aldës do e thoja për vendosin e impjantit në funksion në qytetin e Gramshit, ti ka dhe në fund problemeve të cilat kishin kosh e shqetësonin banorët okay, të qytetit. Oke, se këtë në e përlemit, po. A, jam pëllat. Janë gjëra që pak të dhëse nuk thuhën në edicionin e lajmeve, për nuk janë në shumë... Pse nuk i thonë për të generatorin, në që ishte kjo? Generatorin, impjantin... Impjantin, në që ishte kjo? Nuk e thonë, në? Nuk e thonë. Ka personë që e thonë, për... Ka dhe nga to që nuk e thonë. Nuk e thonë, dhe më thonë. Jam i qartë. E të zemra se mi vonë? Pa. Pasaj? Doja thoja që tani para pak minutash, një 24 vjeçar ishte duke kaluar rrugën e makinës dhe është po flasur nga një automjet i cili ka shkuar në rrugë të padritur. Vetëm para një ore ndoshta më zgaboj, automjeti ka shkuar në rrugë të padritur në rrugën Elbasan Metalurgji dhe ende nuk dihet se kush ka qenë ky person i cili ka shkuar. 24 vjeçar ishte këmbëtor, nuk ishte me. Edhe dijen ka vajzë zemra këtu muhabet. Gjinaf, shumë gjinaf. Aksidente po ndodhin, shumë të mos shaqun ton. Mirë, zemra, nuk është fajë, ndoshta po është fajë audios që është e pa dëgjueshme. Mirë, ecim dhe nuk unohemi. Telefonata e mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga Prishtina? Jam me Lusha nga Greqia. Lushi, si dukeshmi? Mirë, po jo, si ajo. Si ke qenë ti? Nga Greqia duke marti? Po. Nga zvoni Greqis? Rrim në Kret. Mirë aty? Mirë, shumë mirë. Fantastike. Hami se marë? Po ju, ju mora, po të përshëndetur. A, bërë shumë mirë, bërë shumë mirë. Qa po në Greqime, qa mërë është ti? Tu mërë me buqësi, sot ishte shi, pushim, dhe po të njoja. A, shumë mirë, shumë mirë. Je e punësuar, pësa, e bëja? Po, po. E kuptova, mirë. Kam 20 vjetë. A, e marrë. Kemi shumë vite, na i kure nia këte. Të të një rinja, më mirë atje apo këtu? Jo, më mirë këtu, apo kemi punën. E, qënë cika, kur keni një një tjetën, kjo është kryesorja. Po, hajo. Mirë zemra, ju vaftë të mbarë, inshallah. Rosh, falinderit. Dhe të keni shëndetin gjithë shka, rosh, zemra, rosh. Telefonata mi mëngjesi. Shëndetje, Aldo. Ku sheni nga Prishtina?
Maksimi nga Pogradec. U Maksi, hë Maksi. Shkemi, si kaloni. Faleminderit, si je. Qa bëhet kështu, Aldo? Qa bëhet shu? O, pra, ja po ta dhem edhe unë. Ara 5 ditësh mora telefon. Për një njofje, po. Mirë po, na kishin gjuhë gjithë. Edhe? Kishte gjuhë edhe nana, edhe baba. Unë me dhe ju ika, atyre se deshën të martoni. Si, si, Maksi, më falë, qa moshe këtë ta? Unë jam 21 vjeç. 21 që ke i ri, ore? E, po i ri. Po mi, pëse, akoma ke turë nga mami nga babi ti, mo? Kam shpite mija unë, da i ishte shakakja që të da, gjitha të. O të kështë gjuar vërdet atë shpiz? Kështë gjuve shokët, më thanë më shokët, po mirë mërë burë, thati, katër copi ke, tha, si do të pesën? I thash unë ato janë shokje, i thash nuk janë, unë doa një njëri. I ka shokje shokje, po kështë të da shokja? Shokje, shokje. E marë. Nuk jam aqë tërse, po t'isha tërse, nuk do kisha mbet fetja. E qartë, qartë, qartë. Si do që tjetë, nga njërë sa gjera i shruan zoti, bla? Po pra, edhe urime për emisionin. Rosho, Maksim. I bëni edhe njerëzit në bjenë mirë. Inshallah. Avarësisht para gjykimeve që ka njerëzit. E, po se kajdojmë para gjykime, kajdojmë para gjykime. Unë kam jetuar në emigracion dhe jetë andesh, je shumë i lirë, jo si këtu. Njerë ju po, sigurisht. Komunikimi po, është shumë i mirë për gjithë. Gjërat fliten? Po. Apo jo? Mjafton që mos dëmtosh tjetër. Në normale, normale, normale. Mirë dashur, shumë faleminderit dhe shumë falë nga shtëpia. Gjithashtu. Shëndet, shëndet, shëndet. Telefonata me mëngjesi. Alo, mëngjesi. Kush jeni nga fisni ju? Nga Elbasani. O, sa mirë, si quheni, më fal? Ndrejçim. Çimo, si dukesh më? Si jeni? Faleminderit. Ne kalojmë shumë shumë mirë. Për përshëndetje o mora. Aha. Përshëndetje shumë. Të falenderoj shumë qimi. Gjithmirë, gjithmirë. Rof si dashur. Shumë faleminderit dhe nga ana jote. Të uroj edhe unë gjithë të mirë. Shëndet, shëndet, shëndet. Telefonata më mëngjesi. E alo, shkini vllai. Mirë, faleminderit, jeni ju? Mirë, ti mirë. Mirë, kush jeni nga po merrni? Unë jam Renato, qum Tirana te pasqyri Flora. A po bosi? Kemi në gjoh. Mirë, më shoku, ulë pak televizorin të po vllai. E, o laluri qik televizorit. O, te. Renato? A, vlaje. Qa bëndi me, qa merë vla? Unë ka nja 8 mujë që jam këtë nga Amerika, kam hapi kafe ne këtu, ma dy të flora, dy poshë, ma. U këtheve për fare, me? E redi plumave, ma. U këtheve për fare, shoku? A? U këtheve për fare? Jo, jam këtë për fare, se kam dy pleqme, ta thonë drejta. A, për prindrit. Nga që kam një gjukë të emisionin të atë. Unë jam 53 vjeqë, isha i lidhe më të gjukë. Lidhja. Tani Lidhja, se di, për njofje, se Lidhja lafi më. Për njofje për më këshumë, ta shofi mirë, tjetë një gosë ta mom, bëj mom vetë, po na përqeo mirë, po se përqyën, prap mirë. Deshe toje, në i gruta mom, se në i gotë, vëllaj. Qa gotë, më gotë, ti ka metë gotë, kella tirantit, pra, në i gru, pra. Lavi që i bi. O, Renato, po ti pse e vetëm, vëllaj? Vetëm, dhe që jam da, unë kam qenë... E në Amerikë? Në Amerikë, po, jam da, jam da. Kam një fëmijë atje, kam një 12 vjetë që jam da, dhe... Po, që patë e mërë plakë? Në vejgjit të gjithë? A, shumë, po, në të që e ke prasysh? Jo. Në hapë, thonë shkodronë të i shprejë, si vëjnë plakë. E qartë, po. E fajë Amerikës, apo fajë? Të që edhe Amerika, dhe shumë, të që... Më një dhe në gjonat bashkë, të i. Po. Jo me jo, ja këta shokët e mi këtu. Aha. Nuk qëtë njëri më shkërë. Po së nimoj në njëri aty kam të shokët, ja? Jo me jo, unë sa është Aldo, mo, të shi, nga që më shbulle plaka mërë, e Aldo në jatë mora, ajo është lajkë, të shikë një gjo. E marrë, vesh. Plaka është për maj, a? Për të po thua? Mama, pra, mama. Ma, no, mos e tuj plaka, mon të keqen. Ja, të keqen, la, e të nona. Se është mirë, zemra. Unë falenderoj për telefonat, nëse ke në një që do më dhe ke në gju... Kam një ide, po patën e ide si ti numin ti me kete se rizaria, ma boni zile lajë. Po të kërkoj njëri, për i thena. Mirë? Oke, dali. Ajde, bosi. Gjithë mirë, shëndet. Gjithashtu. Telefonat dhe mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga Prishtinë? Maria nga Athina. Maria, hami Maria si e? Mirë, falenderit juve. Mirë, shëndet. Mirë, keme qënë. A, shu. Mari, që bënë athin ti? Punojnë, që të bënë. E qartë, qartë zërnati kam fjallin? Në përshpira. Në përshpira. Tu bënë vite pesojnë athin, a?
Po, po, bëjmë vitën. Sa vajtimi? 25. 25 vjetë në Athinë. Oh. Të kujtohet besoj dita e parë, kur ke shkelur në Athinë? Shtë vend. E kujtohet me herë? E, për një njohja mora unë. Po ti pse e vetëmi? Për një... E, pse jam vetëm e bëta, bëjmë vetëm. Ka ndodhë një gjë? Nuk e... E, ndodhë, ku ndodhë, që është kaluan vitë. I kam vitë, thuaj. Me nduam nga ples. E, qartë e qapo. Ke në një emër konkret që do, apo? Jo, jo, nuk kam asë një emër konkret. E, marrë. 56 vjeqe. Sa je? 56. 56, aha. E, një fëmi kam, fëmi është i rehatuar në punën në ty. Normal, normal që është. E, pa martuar asë një herë. Mhm. Fatjesi familjare. Të kuptova, të kuptova. Mirë, mi motor, nëse kam e një gjë? Mirë, zemë në. Shumë, ne. Falënderit, të kanë ndoni bukur. Endaksi. Duke ju uruar të gjithëve një ditë me kismet, dhe më dhënë të ngrotë, të keni shëndetin dhe mbi gjithçka, pra tham shëndetin, mend në kokë dhe sidomos dinjitetin. Kalofshi mirë dhe me kismet e Zotit dëgjohemi e shikohemi sërish nesër në 7 pa 1 minutë. Tung, tung.